Hello everybody, welcome back in the afternoon session of the conference, the subject of which is consolidating social services in Albania, the achievements of the project task. As you know, this conference is organized from University of Tirana, Department of Social Work and Social Policy. I have to emphasize that the contribution of the department has been valuable, leading from the head of department, Professor Eliona Kullure. I'm grateful to give the floor to Eliona, which is the head of the department and also the chair of National Association of Social Work in the country. She has a large experience and high contribution in the development of social work profession all over the country. Dear Eliona, the floor is for you. Thank you. Microphone, okay. Thank you, Rodina. Yes. Do you hear me? Okay. Thank you, and congratulations for organizing this important event. As you were presenting, I will make a short presentation in the outlook of in-service and pre-service social work. I'm not sure if you can see the PowerPoint presentation. You have to do the share screen? Yes, I have already done it. Thank you. Now? Could you do once again, share screen, please? Yeah, now. Eliona, could you try again to the share screen because it was available only for the host. Now it is available for you as well. Now is okay? Okay. It's okay. Thank you. Okay, thank you. As I mentioned before, I will make a short presentation on the outlook of the inter-service and pre-service social work in Albania. I will try to be short in order to have your attention and not to lose it. As all the panelists has mentioned already, in general, social workers help individuals to address problems that negatively affect their social functioning. They are engaged in solving or preventing social problems that an individual may face, such as violence, poverty, exploitation, discriminatory practices, etc. And the main purpose of social work, as we all know, is to promote the well-being of individuals, groups, and communities, to fulfill their abilities to the maximum, so that they can live reasonably, satisfactorily, feel comfortable within themselves and society. The law of social workers, of order of social workers in Albania, in the Republic of Albania, has defined the definition of social work as a professional activity based in practice, as well as an academic discipline that promotes change, development, social cohesion, and social justice, as well as the empowerment of independence of people. Meanwhile, social worker is defined as a regulated profession that is exercised in the field of social work at the macro, meso, and micro level, in the service of individuals, families, groups, communities, central and local level institutions in the public and private system, always according to the definitions of the law and order of social workers. The purpose of this law, as in other countries, is to determine the criteria for practicing the profession of social worker, guaranteeing ethical and professional standards of practicing this profession in defense of the public interest, respecting the principles of autonomy of the social worker profession,
And actually, it is expected that this order will start functioning soon. I heard before that Eglantina mentioned the last changes that were approved in the Albanian Parliament, and we are very eager to see how the new law will function very soon. In 2003, the University of Tirana, in collaboration with a group of organizations such as WHO, SIDA, Albanian Center for Mental Health and Development, drafted the Code of Ethics of Social Workers in Albania, and which defined the values, principles, the basic standards by each employees are guided in their professional practice and received support from public institutions such as State Social Service in Albania, Ministry of Education, Ministry of Health, and other relevant ministries. And the activity of social worker in this code is treated in the spirit of Albanian constitution and legislation of Albanian Republic. If we are going to make a very brief history, social work as a professional practice in Albania is relatively new, began to be recognized after the political and social changes in Albania during the 90s. As before, social needs and social problems were addressed initially and continuously and often in the family, asking the later to address the problem and solve it from the family always. Political change found out the country unprepared to respond to the new economic and social conditions in which society would face. And despite the fact that the Albanian government in the early 90s tried to make mitigation action for the people in need who began to appear unemployed or poor or in isolated situation, abandoned, or elderly, etc., the need for professionals who could act with professional responsibility was assessed as an immediate need. Organizations, mainly religious and voluntary, made significant contribution to the provision of social services and the engagement of social work professionals. One of them, Bethany Christian Services, in cooperation with the Albanian government, enabled, and the Grand Valley State University in Michigan, enabled the opening of social work school of the first Albanian social work school for the first time, initially by offering 1-year postgraduate courses, which continue for 3 years, preparing the first group of professionals who would undertake and design the implementation of social policies, but would also lead the NGOs, the most important and the newly established ones that had begun to be established in Albania. In 1992, the first 4-year program in social work in Albania started, which was based in the most advanced models of social work school in the US, in United States and Europe, developing a rich curriculum of about 43 subjects and programs, as well as a diploma thesis. The program consists not only to the core subjects of social work, but also in psychology field, economics, law. And it is worth mentioning the fact that the commitment of the academic staff in that time, especially in the first years, was quite high, and both in both levels. In both levels, professional training of students, but also in the direct engagement as professionals themselves, contributing to the development of new models of social work practice in Albania that were developing and were in a fairly rapid pace. Actually, in addition of the University of Tirana, there are 2 other public institutions, such as University of Elbasan and University of Shkodra, who offers the social work program, and also a private one. In University of Tirana, we have two bachelor programs, 7 master programs, and as well as a doctoral program, which is in a process of change,
The bachelor and master programs are offered also in the other universities, the public and the one of the private one. In the university system of Albania, an average of 300 social workers graduate each year, and they aim to enter in the professional market and also to be employed in public and non-public social services and institutions in different fields of practice, such as education, justice, health, social care, and protection. On the other hand, the social protection system in Albania, which consists of two main components, cash benefit programs for poverty alleviation for people with disabilities and social care services, is still in the reform and in a reform process, and as such has not managed to create sufficient and appropriate employment spaces for social workers. In fact, territorial reform and that the reform on social care services recently established have created the appropriate legal framework to enable the establishment and functioning of system of protection and social care for vulnerable groups at the local level. Social care services aim to play a key role in improving the quality of life for individuals, families, and communities in need through the basket of social care services, which contains a variety of services such as pre-social services, family service, community services, residential and specialized services. This new approach of care services has brought to the number of social workers in various services the need the need in always to increase the number of social workers in various services and increase also of their competencies to apply new responsibilities for them, not only in the quality of services delivery, but also in the planning, monitoring, evaluation in the central level and of practice, and especially at the local level of practice to effectively address the need of different vulnerable groups. In this context, for the first time at the local level, a special structure is being set up for the social services which is called the Needs Assessment and Case Referral Unit, which is responsible for the identification of social services, needs assessment based on the vulnerability map, drafting the costly local social plans, planning of basic basket of social work services, contracting social care services providers, and also collecting and compiling statistical data, maintaining the register of beneficiaries, collecting information for public service networks and non-public operators in the territory of the municipalities. However, the situation of the evaluation of social services shows that the social services provided in Albania are few in number, poor in typology, concentrated mainly near large municipalities, and still far from the need of citizens for quality services. On the services provided by law, pre-social services, specialized services, telephone counseling services, as well as online services are not yet provided and offered. Only 5 out of 10 groups defined by law can use the services intended for their protection and social integration, among which the main place is occupied by services for children, with about 27%, services for individuals with disabilities and in need, and those in need and other in need, which occupy respectively 25%, services for elderly people, which are about 18% of the whole basket of services,
The ones for women in need, which are very few, 5% of the total number of services, and about 31% of social services are concentrated, according to this assessment, in the capital city. From the same evaluation report, 46% of social services are provided by non-public sector, mainly funded by international development partners, international NGOs, and local charities. And this is compared to 54% of the total provided by public sector. Also, the community daycare services provide 74% of social services versus 26% provided by residential services. So we have a very, a good result on the institutionalization of services. Social workers during all this period has been part of the advocacy process and have influenced the improvement of provision of social services in various fields, as well as improvement of their standards. The National Association of Social Workers since 2005, together with Department of Social Work and Social Policies at the University of Tirana and other actors, has worked over the years intensively to promote the profession and to promote also the most contemporary models of practice, building the capacities of in-service social workers in various relevant sectors. But even though the professional social workers has been in the market for 30 years, the need for their inclusion in a social care system or social services in general in other sectors remains still a challenge, and a lot of challenges remain to be addressed. One of them is the improvement of legal framework of the roles and functions of social workers in the provision of social services. As we mentioned, there are a lot of progress being done over the years, but still we need some improvements in this framework. The setting of professional standards and licensing of social service providers is also another challenge. Institutionalization of professional practice and the functioning of social worker order, which would address many from the above mentioned challenges, is also a need, and it has a long road to be done. The process of modernization of social services that is taking place in Albania must respond to changes in society and the need to ensure not only the sustainability and efficiency of public funding, but also provision of a system of public and non-public services, qualitative and effective one. And I can end with this statement that we still, unless the progress is done in the in-service and pre-service system, we have still a long way to improve our work, and in both levels I mentioned. Thank you for the attention, and I'm very open for questions. Well, thank you, Eliona, for your speech. And like Rudina said before, one of the objectives of the TASK project has been the consolidation of social service in Albania. So this part of this station is dedicated to municipalities, Municipality of Tirana, Municipality of Elbasan, and Municipality of Shkodra. A new local government partnership, the perspective of TASK stakeholders, is the topic of this part of this session. The municipality of Tirana is the largest municipality in the country and with the highest number of social service offered. Anissa Subashi, General Director of Social Service in Tirana Municipality, will present in this conference TASK contribution to developing social service and strengthening links with the Albanian and international academia.
Please, Anissa. Është Anissa. Elbasan. Po kush tani? Okay. It's coming. Okay. Okay, we are waiting for Anissa. I have to stress the fact that municipality of Tirana has significantly contributed in the project activities. They has been very close partners during the 3 years project. They have contributed during the different activities as capacity building activities where a lot of participants from social workers working in local government has participated and also have demonstrated high level of engagement to benefit and to discuss on different models of social service provided from Tirana, but also from those that we have experienced and seen in Florence, in Lisbon, and lastly in Madrid as well. Tirana municipality is well known for the integration of social workers in the social services. So Anissa will share with us as Elisabetta has emphasized the task contribution to developing social services and strengthening links with the Albanian and international academia. I have the pleasure to give the floor to Anissa. Thank you, Anissa. Hi. Më duhet të flas në shqip? Pa problem, Anissa, se ka përkthim. Okej. Se mendova se do ishit ju përpara dhe prandaj edhe po qëndroja pak në. Nuk ka problem, mund të filloni, çdo gjë është gati. Okej, atëherë kënaqësi që jam pjesë e kësaj konference dhe me thënë të drejtën ndjehem edhe e privilegjuar edhe për të ndarë pas edhe gjithë informacionin dhe kontributin që gjirastim këtu, që të falenderoj të gjithë kolegët, por edhe të gjithë personat të cilët kanë dhënë një kontribut në task, për sa i përket fuqizimit dhe ofrimit të shërbimeve sociale në Bashkinë Tiranë. Çfarë është e rëndësishme, unë dua të theksoj që duke qenë se vi një profesion si puna sociale dhe tashmë kam dhe background punën sociale, dhe unë e di shumë mirë që puna sociale është një nga ato profesione që realisht na ka ndihmuar ne, dhe jo vetëm ne si profesionistë që të bëjmë më mirë punën tonë, por individët, familjet, grupet dhe gjithë komunitetet në mënyrë që ne të rrisim çfarë atë që është shumë e rëndësishme është mirëqenia jonë, qoftë individuale, qoftë edhe kolektive. Unë nuk dua të zgjasem shumë, dua të flas shumë shkurtimisht për rolin e taskut dhe synimin që ai pati në modernizimin e ofrimit të shërbimeve sociale në Shqipëri, por sidomos në shërbimet sociale në Bashkinë Tiranë. Qëllimet e projekteve task kanë qenë shumë thelbësore për zhvillimin e sistemit shqiptar të punës sociale, qoftë për modernizimin dhe për afrimin e tij, me standardet europiane të ofrimit të shërbimeve sociale, por patjetër dhe mbështetja që ai na ka dhënë që ne të kemi një program sa më të mirë të përfshirë, për sa i përket kontrollit të vazhdueshëm midis ne kolegëve me njëri tjetrit, por që ne të kishim një informacion sa më të plot, por edhe kjo lidhur shumë ngushtë edhe me pandeminë e shkaktuar qoftë nga COVID-19, por qoftë edhe nga tërmeti që ne patëm me datë 26 nëntor. Stafi i shërbimeve sociale ka qenë pjesë e gjithë truezave për ndarjen e praktikave sa më të mira që ne kemi pasur për sa i përket gjithë ofrimit të shërbimeve, kjo duke sjellë një rol shumë të rëndësishëm dhe rol shumë pozitiv të institucioneve të varësisë,
të Bashkisë Tiranë për të gjithë realizimin e objektiveve të taskut. Duhet të ndalem pak te një nga praktikat pozitive që ne kemi pasur, ka qenë adopto një gjysh apo adopto një gjyshe, ku shumë të rinj praktikantë pranë Bashkisë Tiranë, që një pjesë e mirë atyre kanë qenë studentë të Fakultetit të Shkencave Sociale, vullnetarë që na kanë mbështetur duke na dhënë një kujdesje shumë të madhe për sa i përket gjithë ndihmesës që ne kemi dhënë për moshën e tretë, kur ata kanë pasur një nevojë shumë të madhe, ne e dim të gjithë që në kohën e pandemisë të moshuarit kishin të ndaluar të dilin dhe të rinjt praktikantë vullnetar na kanë ndihmuar duke ofruar mbështetje dhe kujdes për të moshuarit gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe ne kemi implementuar këtë metodologji duke hapur dyert e institucioneve me qëllim edhe forcimin e kapacitetit të këtyre studentëve të përfshirë, praktikantë, të cilët shpeshherë ne e këtë gjë e kemi bërë edhe në bashkëpunim me stafin akademik të Universitetit të Tiranës, ku kemi ndarë gjerësisht në auditore edhe eksperiencën që kemi marrë nga praktika. Mësimet të nxjerra nga kjo praktikë, si ndarja e informacionit me studentë të tjerë, si dhe bashkëpunimi pozitiv i Bashkisë Tiranë, janë goxhat mirëpritura për sugjerimet të reja në përmirësimin e punës së cilësisë, të cilët kanë qenë komponentet kryesor të përdorur në metodologjinë e taskut. Gjithashtu një praktikë shumë e mirë që neve realisht duam ta ndajmë ka qenë praktika e lidhjes së marrëveshjes së bashkëpunimit me Bashkinë Tiranë dhe Universitetin e Tiranës, ku konkretisht ka qenë Fakulteti i Shkencave Sociale dhe sidomos Departamenti i Punës dhe Politikave Sociale, ku ka marrë përsipër të na ofrojnë kapacitetet dhe ekspertizën për studime, si dhe programet dhe projektet që lidhen me fushën në mënyrë që ne të kontribuojmë qoftë në mendime, qoftë në vlerësime apo sugjerime për politikat, programet dhe projektet sociale. Gjithashtu, nga ana tjetër, ne kemi marrë përsipër në mënyrë që të përfshijmë pedagogët dhe departamentet të punës sociale në gjithë studimet apo çështjet, qoftë shërbimet apo qoftë problemet sociale, në mënyrë që ne të krijojmë grupe të përbashkëta pune për angazhimin, në mënyrë që të kemi një lidhje sa më të ngushtë me gjithë politikat, programet, qoftë në fushën e mbrojtjes sociale, por qoftë edhe në fushën e mbrojtjes dhe përfshirjes sociale, për sa i përket edhe orientimit që neve i bëjmë edhe studentëve, ku një pjesë e mirë aty ne mund t'i lidhim së bashku në mënyrë që të kemi qoftë politikat të institucionit apo politikat të tjera administrative, në mënyrë që ne të përfshijmë sa më shumë studentë të punës sociale në praktikat mësimore, qoftë brenda institucionit bashkisë, po qoftë edhe në qendrat komunitare. Tashmë Bashkia Tiranë ofron në 6 qendra komunitare, ku kemi shërbimet mirëfillta, qoftë për kategoritë në fëmijët, qoftë për gratë, qoftë moshuarit, apo qoftë edhe komuniteti që i rrethon këto qendra sociale. Dhe vetë shërbimi në këto qendra është zgjatur, tashmë jemi bërë nga ora 8 deri në orën 8 mbasdite, pra që do të thotë edhe gama e ofrimit të shërbimeve është akoma dhe më e madhe, gjë që e bën dhe praktikën apo përfshirjen e studentëve të punës sociale një nga elementet goxha të rëndësishëm që në mënyrë që është një lloj marrëdhënie që të dy palët kemi këtë marrëdhënien win-win, pra fitojnë të dyja palët dhe neve fitojmë qasje të reja për sa i përket eksperiencave apo punës që do të sjellin studentët apo pedagogët e Fakultetit të Shkencave Sociale, qoftë edhe nga ana jonë që edhe neve ofrojmë këtyre studentëve një praktik pune, një praktik ku ata mund të marrin qoftë edhe një letë referencë nga ana jonë, por qoftë edhe ata do marrin një informacion në mënyrë se si ata mundet të bëjnë praktikën në mënyrë sa më efektive dhe sa më eficiente. Para tjetër e rëndësishme është që neve tashmë që kemi bërë një punë shumë të mirë për sa i përket strategjisë kombëtare për mbrojtjen sociale, është që në secilën prej njësive administrative, praktikantët mund t'i bashkohen sektorit të shërbimit që mbikëqyrën nga punojësit e mbrojtjes së fëmijëve dhe administratorët shoqëror, dhe ne në njësinë numër 9 kemi bërë një nga praktikat më të mira, ku kemi përfshirë punojësit e vlerësimit dhe të referimit të nevojave
dhe kemi përfshirë studentët të cilët kanë realizuar praktika dhe gjë që në njësinë numër 9 ne kemi pasur edhe si një lloj pilotimi ku kemi pasur realisht një benefit dhe një eficiencë shumë të madhe ku kemi përfshirë praktikantët të cilët kanë luajtur rolin si të administratorët shoqëror, si rolin e PMF, si rolin edhe vlerësimit dhe referimit të nevojave, qoftë për pakun, qoftë edhe për kategoritë të tjera, që realisht e kemi menduar që është një nga risicë që mendojmë ta shtrim tek të gjithë tek 27 njësitë e tjera administrative. Unë mendoj që kontribut shumë të madh dhe për ta mbyllur ndoshta këtu është neve tashmë në 2020 kemi mbyllur planin social dhe në 2021 ne kemi detyrim ligjor që të fillojmë me planin e ri social. Tashmë kemi filluar dëgjesat e para me të rinjt dhe do fillojmë pastaj me të gjithë organizatat të cilët merren me aspektin social, kanë në fokus të tyre punën sociale, por këtu ndoshta gjej rastin që edhe Fakultetin e Shkencave Sociale ta kemi pjesë të grupit punës në mënyrë që edhe ai të japi dhe të ndajë me ne qoftë eksperiencat, por qoftë dhe ekspertizën. Për sa i përket planit social, i cili do jetë një plan shumë i madh, duke përfshirë këtu planin e dhunës, planin e mbrojtjes sociale, planin e romëve dhe ashtu dhe planin e shtrenjimit. Edhe një herë gjej rastin që falenderoj shumë. U mundova të jem pak koncize. Uroj të mos të kem folur shpejt për sa i përket ndoshta përkthimit, por gjatë rrugës pastaj u kujtova që do jem edhe në përkthim, kështu që ju kërkoj ndjes ndoshta edhe për shpejtësinë e zërit. Faleminderit Anisa. Ishe shumë e qartë në gjithë pasqyrën që na bëre për shërbimet sociale që ofron bashkia më e madhe në vend, me numrin më të madh banorëve dhe me numrin më të lartë të shërbimeve. Sigurisht që duke u drejtuar shërbimet sociale nga një profesore punës sociale, po mbi të gjitha nga një kolegja jonë, suksesi është i diskutuar, përfshi këtu dhe pasionin që keni ju për punën. Faleminderit shumë Anisa. Faleminderit shumë dhe ju. Në kuadër të bashkëpunimeve me bashkitë, Bashkia e Radhës që do të prezantoj tani është Bashkia e Elbasanit. Bashkia e Elbasanit është partneri asociuar në këtë projekt qysh në krye të herës. E ka mbështetur projektin hap pas hapi deri sot. Drejtori i shërbimeve sociale të Bashkisë së Elbasan, zoti Shefkil Lika, dhe koordinatorja e njësisë së mbrojtjes së fëmijëve, zonja Nadire Kreka, do të prezantojnë ngritjen e kapaciteteve të shërbimeve sociale në Bashkinë Elbasan në kuadër të projektit TASK. Fjala për ju. Zoti Shefkina, dëgjon, nuk ka të hapur zërin. Po ju dëgjoj. Fjala për ju, ju lutem. Atëherë duke ju falenderuar për ftesën. Dëgjoj? Po, dëgjojeni shumë mirë. Atëherë duke ju falenderuar për ftesën, unë nuk do të zgjatem shumë, por do të bëj prezente kryesisht shërbimit sociale që tashmë afrohen në Bashkinë e Elbasanit. Gjithashtu vlerësoj kontributin e projektit TASK dhe vetëmërisht të Universitetit të Elbasanit në shërbimet sociale të Bashkisë së Elbasanit. Atëherë, shërbimet sociale në Bashkinë e Elbasanit kanë 3 objektiva kryesore. Objektivi i parë është përmirësimi i jetës qytetarëve nëpërmjet programeve pagesave të ndihmës ekonomike për familjet e varfër dhe individët në nevojë. Objektivi i dytë është përmirësimi i jetës qytetarëve nëpërmjet programit të pagesave për personat me aftësi të kufizuar, paraplegjik, tetraplegjik, të verbër dhe invalid pune. Dhe objektivi i tretë është përmirësimi i jetës qytetarëve nëpërmjet shërbimeve sociale për personat në rrezik social në bashkia, në bashkëpunim me institucione të tjera dhe organizata që veprojnë territorin e Bashkisë së Elbasanit. Këtyre objektiveve ju përshtatet vizioni që tashmë ne kemi në Bashkinë e Elbasanit, i cili synon sistemin e shërbimeve sociale për një mbulim më të mirë të nevojave sociale sipas standardeve më të mira. Duhet të theksojmë që
Kjo pjesë e vizionit ka bëjë më tepër me mbulimin e pjesës rurale që tashmë është bashkëngjitur Bashkisë Elbasanit, duke qenë se zonat rurale përgjithsisht kanë një mungesë theksore të shërbimeve sociale. Së dyti, ndihma ekonomike të adresoj familjet më të varfër, edhe këto është bërë një përparim goxha i madh, duke qenë se edhe sistemi i aplikimit dhe i vlerësimit të familjeve në nevojë tashmë është në mënyrë elektronike, sistemi që tashmë ka prej 5 vitesh që vazhdon, dhe ne besojmë që janë targetuar më mirë familjet e varfër me këtë lloj sistemi. Së treti, zhvillimi i sistemeve alternative për kujdesjes për fëmijët, duke përfshirë shërbimin në familje kujdestare. Ne në fakt kemi mbi 4-5 vjet që e aplikojmë për shërbimin e familjeve kujdestare. Tjetër, shërbimin për personat me aftësi kufizuar, duke pas parasysh heqjen e barrierave në ndërtim, transport e luftën për eliminimin e gjitha formave të diskriminimit ndaj tyre. Tashmë pjesa e barrierave në ndërtim kalon nëpërmjet lejeve të ndërtimit që jepen kryesisht për ndërtime rrugësh, për ndërtime trotuarësh, për ndërtime apartamentesh etj. Njëkohësisht pjesa e transportit është një çështje shumë e rëndësishme për cilën ne luftojmë që të heqim këto lloj barrierësh, si dhe diskriminimin dhe çdo lloj përqasje negative ndaj personave me aftësi kufizuar. Tjetër pikë e vizionit në prioritetet strategjike të Bashkisë Elbasanit është tërheqja në më të madh të rish kurset e fëmijëve profesional dhe aktivitetet duke synuar largimin e tyre nga droga, alkooli dhe veprat kriminale. Natyrisht ne kemi një qendër fëmijëve profesional dhe aty kemi interesuar një numër të madh të të rritëve për të marrë një kurs që shërbej atyre për integrimin e tyre në jetën sociale në qytetet aty ku banojnë. Sigurimi i integrimit gjinor, elimnimi i dhunës dhe ofrimit të shërbimeve sa më cilësore dhe në kohë për gratë dhe vajzat. Ne në fakt kemi që nga viti 2009 që kemi një punonjës që merret me çështjet gjinore dhe me eliminimin e dhunës në familje, ndërkohë që prej shumë vitesh synojmë në ofrimin e disa shërbimeve të tjera që t'i përshtaten më mirë dhe më në kohë grave dhe vajzave që përjetojnë çështjet dhunës. Një tjetër pikë e vizionit tonë është fuqizimi i shërbimit ditor dhe atij rezidencial për të moshurit e vetmuar dhe parapërkraje. Në fakt shërbimet ditore ne kemi që nga viti 2000 që ofrojmë për të moshurit, ndërkohë që shërbimet rezidenciale të munguara tashmë prej 2 vitesh ne i kemi ngritur me fondet tona, dhe është vetëm qendër rezidenciale në Republikë që është ngritur me fondet bashkisë. Pasi Bashkia e Elbasanit nuk ka trashëguar asnjë shërbim të tillë nga sistemi i kaluar. Një tjetër pikë, kemi zgjedhjen e aktiviteteve për komunitetin rom, kryesisht për arsimimin, shëndetin, përmirësimin e kushteve të banimit. Në komunitetin fakt gjatë këtyre viteve është bërë goxha punë e madhe në këtë drejtim, por akoma ka nevojë për përmirësim dhe për ofrim shërbimeve të tjera. Njëkohësisht një pikë e fundit në vizionin tonë është identifikimi, pritja dhe referimi në shërbimin e emigrantëve të kthyer, pasi tashmë dihet që një pjesë e madhe e të rinjve marrin rrugën e emigracionit kryesisht në Gjermani apo shtete të tjera, por duke qenë se atë nuk gjejnë mundësi integrimi në jetë, kthehen dhe detyrimisht pastaj ne jemi të munduar që t'i ofrojmë disa shërbime që t'i përshtaten atyre për të integruar në jetën sociale dhe ekonomike të qytetit të tyre. Kemi bërë një përshkrim situatës sociale-ekonomike, përshkrim i shkurtër. Bashkia e Elbasanit tashmë ka një popullsi prej 210.000 banorësh, prej të cilave 130.000 banorësh zona urbane, pra qyteti i Elbasanit, ndërkohë që 12 ish komunat që i bashkangjiten në Bashkisë së Elbasanit kanë një territor të shtrirë me një popullsi për 18.000 banorë. Çështje problematike tek ne është akoma papunësia e lartë, megjithëse vitet e fundit ka ndryshim, pasi janë hap shumë biznese të reja që kanë punësuar një numër të madh pjesëtar të familjeve të nevojë, por akoma qyteti përjeton çështjen e papunësisë, sidomos tek meshkujt, pasi këtu janë vendet e punës shumë të pakta. Problem tjetër është rënja e prurjeve nga remigracioni për armitancat. Ky është një problem bashkëshqiptar vetëm për ne, por gjithsesi ne flasim për qytetin tonë. Infrastruktura rrugore, me gjithë ndryshimet që janë bërë përsëri, nuk i përgjigjet atyre nevojave që përshtaten kërkesave për përmirësim të jetës sociale dhe ekonomike të banorëve, sidomos zonat e larta rurale. Mungesa e shërbimeve sociale në zonat rurale të ish komunat që theksova edhe më parë, ky është një problem i madh për ne, por problemi është sepse në këto zona nuk mund të ofrojmë shërbime adekuate, por jemi munduar që me anë të shërbimeve lëvizëse të mbulojmë për momentin.
Një problem tjetër është ekonomik, është burimet e paktave të lëndëve të para. Në zonat rurale toka është shumë e parcelizuar dhe nuk jep mundësi zhvillimi. Njëkohësisht problem është ndotja e mjedisit me gjithë ndryshimet që janë bërë vitet e fundit, me mbylljen e fushës perëve dhe ngritjen e një plani të komponimit të mbetjeve. Grupet de risk social në Bashkinë e Elbasanit, unë I kam listuar në numër personash dhe familjesh. Familjet në nevojë që trajtojnë me ndihmë ekonomike janë afërsisht 5800 familje në muaj, nga që rreth 5500 trajtohen nga sistemi elektronik I aplikimit të vlerësimit, ndërsa pjesa tjetër trajtohen me fondet e bashkisë. Natyrisht ky numër është variabël, ndryshon nga muaj në muaj, por mesatare e përgjithshme tek këto shifra vërtetë. Personat aftësi kufizuar aktualisht pra shifra e fundit kemi 5330, ndërkohë që nga këta 636 persona përfitojnë nga ndihmë si personal, pra që marrin pagesa kesh. Tërverbër 720, ndihma sa personal 142, para tetrapegjik 298 me 295 ndihmë sa personal, ndërkohë që trajtojmë dhe invalid punën në një numër afërsisht 5800 persona, një numër mesatar, sepse të ndryshojnë varësi të vendimeve që japin komisionet ligjore. Thash dhe më parë që ne trajtojmë disa 10 raste të fëmijëve jetim dhe ky numër është variabël sepse ndryshon dhe ne synojmë që akoma më tepër fëmijë kanë nevojë për këtë lloj kujdesi. Gra viktima të dhunës në familje, edhe ky është një numër variabël që ndryshon nga muaji në muaj. Është vërtetuar që këtë vit në fakt ka pas një rënje të grave viktima të dhunës, për ata që përfitojnë urdhra mbrojtje nga gjykata. Aktualisht muaji I fundit rezulton me 27 raste. Bashkia e Elbasanit ka një numër të madh të personave rom, afërsisht rreth 500 familje dhe 2700 persona, që kryesisht janë vendosur në qytetin e Elbasanit, në dy lagje, lagja 5 Maja dhe lagja e stadiumit. Komiteti Gjykatjan është në një numër relativisht më të madh, sipas censusit që vetë organizatat e këtij komiteti kanë bërë, rezulton me 1503 familje, 5670 persona, ndërkohë që emigrantë kthyer vetëm gjatë këtij viti, ne kemi identifikuar 115 persona që janë paraqitur në zyrtat tona dhe kanë marrë shërbimet e nevojshme për të cilat ato kanë pas nevojë. Struktura e shërbimeve sociale në Bashkinë e Elbasanit. Shërbimet Ai çuni studenti që ka smur, ai që do prezantoj për ne. Kështu që kaloni te tjetri. Shërbimet publike në Bashkinë e Elbasanit drejtohen nga Drejtoria e Shërbimit të Kujdesit Social dhe Komunitar, I cili kanë përbërjen edhe 3 sektorë. Siç thash më parë, kemi sektorin e pagesave kesh, ndihmës ekonomike dhe aftësisë kufizuar në qendër, njëkohësisht dhe administratorët social që punojnë në çdo lagje dhe njësi administrative. Kemi sektorin e mbrojtjes mire dhe barazisë gjinore dhe sektorin e shtresave në nevojë dhe moshës tretë. Është për të tekstuar që 2 sektorët e fundit janë ristrukturuar duke filluar nga viti 2007 dhe nga viti në vit ne kemi mundësuar shtimin e personelit sipas nevojave që ka çdo target grup. Rësi është që Bashkia e Elbasanit që nga muaji prill ka ngritur njësitë e vlerësimit të nevojave, e cila është dhe një kërkesë ligjore e ligjit 121 për shërbimet sociale. Deri tani kemi ngritur 8 njësi vlerësimit të nevojave dhe jemi në procedurë për të ngritur dhe njësitë e tjera në disa zona administrative të qytetit. Njëkohësisht kemi krijuar skuadrat e terrenit, skuadrat e terrenit kanë vite që funksionojnë, por gjatë viteve të fundit ne kemi adoptuar politika më të mirë në trajtimin e këtyre fenomeneve me cilat merren skuadrat e terrenit. Ndërkohë kemi shërbim publik shumë të mirë, që ofrohet nga qendra sociale Balashe, është një qendër multifunksionale, në varësi të cilës është qendra komunitare rome. Kjo qendër administrohet dhe financohet nga Bashkia e Elbasanit tërësisht. Është ngritur që nga viti 2000 dhe nga viti në vit ka ardhur duke përmirësuar dhe shtuar shërbimet e saj. Njëkohësisht shërbim publik në territorin e Bashkisë së Elbasanit është dhe qendra autizmit, e cila në fakt administrohet nga Këshilli I Qarkut dhe financohet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Shërbimet që janë ofruar, unë do ta filloja kryesisht me çështjet e planifikimit, sepse pa pasur planifikime nuk mund të ofrosh shërbime. Bashkia e Elbasanit në këtë drejtim ka punuar për vitesh. Ne kemi së fundi planin e mbrojtjes sociale 2018-2022.
të cilët janë bërë disa ndryshime gjatë vitit 2020, duke përshtatur më mirë nevojave dhe problematikave që ka terreni. Kemi miratuar planin për barazi gjinore në nivel vendor në vitin 2019, si dhe plan vendor për integrimin e romëve dhe egjiptianëve miratuar në 2020 nga Këshilli. Shërbimet tjera që ne kemi është ndihma ekonomike në përmes sistemit elektronik të aplikimeve të vlerësimit, si dhe ndihmë nga anëtarëve të bashkisë që e përmendova më parë, pagesa kesh për aftësinë e kufizuar dhe invaliditet e punës, si dhe shërbimet sociale direkte për grupet vulnerabël nëpërmjet shërbimeve direkte dhe shërbimeve që ofrohen qendra sociale, si dhe tërheza teknike të grupeve multidisciplinare të cilat janë ngritur për çdo target grup që ne konsiderojmë grup vulnerabël. Disa programe të shkurtra, njësia për mbrojtjen e fëmijëve është krijuar që në vitin 2006 dhe tani ka trajtuar 457 raste të fëmijëve për mbrojtje. Aktualisht ka në proces ndjekje dhe monitorimi 102 raste. Nga stafi i kësaj drejtorie janë hartuar mbi 35 projekte me donatorë të ndryshëm, ku janë përfshirë të gjitha grupet, si fëmijët, gratë, rinjt, romët, personat me aftësi kufizuar, të moshuarit dhe emigrantët e kthyer. Në qendra sociale të administruara nga bashkia trajtohen aktualisht 18 moshuar në shërbimin ditor dhe 18 të moshuar në shërbim rezidencial, 24 orësh, si dhe 35 persona me aftësi të kufizuar. Njëkohësisht, kemi edhe një kopësht për fëmijët rom, rreth 50 fëmijë. Gjatë çdo viti ne synojmë të zhvillojmë aktivitete sensibilizuese për gjitha grupet sociale, si dhe trajnime të shumta qoftë për punonësit tanë, qoftë dhe për pjesëtarë të tjerë të stafit administrativ të Bashkisë së Elbasanit për ngritjen e kapaciteteve për ofrimin e shërbimeve cilësore. Një ndihmës të rëndësishme në shërbimet sociale në Bashkinë Elbasan japin dhe organizatat dhe fondacionet e ndryshme, të cilët koordinohen në sektorët përkatës në Bashkinë Elbasan nëpërmjet tërhezave të grupeve multidisciplinare. OFT Mosfikator janë tjetër vizion, i cili ofron shërbime ditore dhe shërbime rezidenciale për personat në rrezik trafikimi apo personat trafikuar. Forumi Gruas Elbasanit, i cili ka një aktivitet gati mbi 25 vjeçar, dhe ky është një ndihmëse e madhe për Bashkinë Elbasanit. Fondacioni AGB Ndihmë për Ballkanin, i cili ka një shërbim komunitar dhe një shërbim tjetër me mens dhe shërbime për moshën e tretë dhe personat familje në nevojë. World Vision po kështu ka qenë një ndihmëse e madhe për Bashkinë Elbasanit, shoqata Medpak, qendra shqiptare për integrimin e njerëzve me nevoja të veçanta, që ofron shërbime kryesisht për persona me aftësi kufizuar. Future for You është një shoqatë që ofron shërbime për sindromin Down. Fondacioni Gjerman Polarizal, i cili çdo vit ndihmon sidomos fëmijët në rimbursimin e recetave mjekësore. Ndihma Valhemit për Shqipërinë, e cila ka një qendër rezidenciale për fëmijë dhe shërbime ditore, misionarët e Nën Terezës, që kanë shërbim rezidencial për fëmijë moshës 0 deri në 6 vjeç, fëmijë të abandonuar. Fondacioni Terder Zom, i cili ka qenë prezent në Elbasan që nga viti 2006, aktualisht punon në një shërbim komunitar. Fondacioni Jocelyn dhe institucionet e kultit që në Bashkinë Elbasanit janë birëpritur dhe kanë dhënë një ndihmë të madhe qoftë në ndihma humanitare, qoftë në shërbime të tjera që ka nevojë komuniteti i Bashkisë Elbasanit. Unë kaq kisha për të prezantuar shkurtimisht, sepse në fakt shërbimet sociale që Bashkia e Elbasanit ofron janë një gamë e gjerë, por duke qenë se është konferencë dhe ne nuk mund të zgjatemi shumë, për çështjet e tjera do të jap fjalën koleges time, Nadine Kreka. Faleminderit zoti Lika. Tani Nadire Kreka, koordinatori i njësisë së mbrojtjes së fëmijëve Elbasan, kolege e jonë në Universitetin Aleksandër Xhuvani dhe njëkohësisht një nga punonjëset sociale më të mira që unë njoh. Shumë faleminderit Elisabeth. Është kënaqësi që unë të jem pjesë e kësaj konference sot, aq më tepër që kam edhe pjesën më të rëndësishme besoj që të trajtoj se si ka ndikuar projekti TASK në përmirësimin e kësaj situate të shërbimeve sociale që tashmë u bë evidente edhe nga drejtori për Bashkinë Elbasan. Në fakt, projekti TASK ka ardhur në një moment shumë decisiv për bashkinë tonë, sepse
pikërisht nga ndryshimi i situatës ekonomike sociale, ishim para një dileme të tillë, siç është edhe pjesa e analizës së nevojave, vlerësimit të tyre, dhe për të marrë më pas edhe hapat e duhura për ta përmirësuar situatën në të cilën e shërbimeve sociale në të cilën ndodheshim. Pikërisht analiza e situatës vjen në një moment kur zgjerimi territorial na vë përpara një situate të tillë kur njësitë administrative apo ish komunat konkretisht ishin pa shërbimet e duhura, para një situate të tillë kur familjet ktheheshin nga vendet e ndryshme në të cilat kishin emigruar, lëvizjet e shpeshta të familjeve të komuniteteve rome egjiptiane që tashmë dihet që kanë në natyrën apo në stilin e tyre të jetesës dhe normalisht edhe pjesa e aksesimit të shërbimeve ishte problematike. Pikërisht për shkak të këtij ndryshimi ishte shumë e rëndësishme edhe analiza e situatës dhe vlerësimi i nevojave të mbrojtjes sociale. Pikërisht fal bashkëpunimit të stafit të Drejtorisë së Shërbimit Social në Bashkinë Elbasan, me pedagogët e Departamentit të Punës Sociale të Universitetit Aleksandër Xhovani, me aktorët lokal kompetent dhe që kanë në fokus ofrimin e shërbimeve sociale. U bëri mundur organizimi i tryezave teknike të punës për realizimin e kësaj analize të situatës dhe vlerësimin e nevojave për ta përmirësuar atë. Por, unë do thoja që një komponent shumë i rëndësishëm ka qenë edhe trajnimi i herpashershëm përmes pjesëmarrjes në seminaret apo trajnimeve specifike të realizuara në kuadër të projektit TAS, ku është realizuar më së miri ngritja e kapaciteteve të punonjësve social, pikërisht dhe specifikisht për pjesën e analizës së situatës apo vlerësimit të nevojave në Bashkinë Elbasan. Fal këtij vlerësimi, ne arritëm të evidentojmë nevoja shumë të qëndrueshme, siç është mungesa e shërbimeve në njësitë administrative tashmë pjesë e Bashkisë Elbasan. Kuptuam që një pjesë e mirë e grupeve me nevojë kishin një pamjaftueshmëri në aksesimin e shërbimeve, nisur nga konteksti në të cilën moria e shërbimeve, le të themi, që u prezantua pak më parë dhe nga drejtori, janë të lokalizuara në qytetin e Elbasanit. Kështu që sfida jonë ishte mbulimi në shërbime edhe i njësive administrative. Një nevojë tjetër shumë e rëndësishme dhe që e bën të mundur le të themi aksesi në shërbime sipas nevojave të individëve ishte edhe pamjaftueshmëria në tipologjinë e shërbimeve, sepse nga analiza e nevojave pam që ekzistonte një tipologji e caktuar shërbime, siç janë ato ditore, edhe kjo e cunguar, le të themi, dhe ato rezidenciale, duke lënë jashtë shërbimeve të nevojshme, shërbime specifike edhe të specializuara, siç mund të jenë shërbimet për fëmijët në trauma, shërbimet të specializuara për fëmijët në hapësirë kufizuar, mungesë të shërbimeve të emergjencës për viktimat e dhunës në familje ose më saktë pamjaftueshmëri për të përballuar rastet e identifikuara, shërbimet për të rinj apo shërbimet alternative për prindër dhe familje, apo shërbimet për persona që abuzojnë me substanca. Një tjetër nevojë e evidentuar gjithashtu ishte dhe rritja e kapaciteteve të punonjësve social. Shumë evidente kjo, që është diskutuar edhe gjatë konferencës dhe folësve të mëparshëm. Pra edhe në Bashkinë Elbasan u vëre një nevojë për rritje kapacitetesh të punonjësve social, pasi nuk është e thënë që ka punonjës
të mbeten vetëm në trajtimin dhe menaxhimin e rasteve sociale, por si njohës të mirë të situatës mund të jenë një akses i pazëvendësueshëm në evidentimin e nevojave dhe hartimin e planeve sociale apo planifikimin e shërbimeve sociale. Gjithashtu, një nevojë shumë e rëndësishme ishte edhe ngritja e njësive të vlerësimit dhe referimit të rasteve në njësitë administrative, edhe pse e parashikuar në ligjin 121 për shërbimet sociale. U vorrej nga analiza e nevojave që ajo tashmë duhet të ishte një prioritet i ynë për ngritja e këtyre strukturave në qëllim ofrimin e shërbimeve pranë familjeve dhe komunitetit. Në këtë kontekst, erdhën më pas edhe hapat konkret, edhe le të themi aksionet konkrete, siç është ngritja e shërbimit lëvizës pranë njësive administrative të Bashkisë Elbasan. Duke parë të nevoja që unë sapo citova, ngritja e shërbimit lëvizës pilot të specializuar për fëmijët në nevojë apo fëmijët në nevojë për mbrojtje, pra ishte një alternativë që do synonte ofrimin e shërbimeve sa më pranë fëmijëve, familjeve dhe komunitetit. Është një shërbim që vazhdon, por ne synojmë që edhe në fund të projektit të vazhdoj edhe më tej për hir të benefiteve që ka pasur fëmijët dhe komunitetet e zonave ku ajo po zbatohet. Sepse janë 50 rasteve të fëmijëve me aftësi të kufizuar që po trajtohen në familjet e tyre, për hir të problematikave që ato kanë, për hir të aftësisë të kufizuar, por janë dhe 32 raste të fëmijëve në nevojë për mbrojtje që janë identifikuar dhe referuar pra njësisë së mbrojtjes së fëmijëve në Bashkinë Elbasan dhe që normalisht janë në proces menaxhimi. Një tjetër gjë e realizuar në vlerësimin e nevojave është edhe ngritja e njësive të vlerësimit të nevojave dhe referimit pranë njësive administrative të Bashkisë Elbasan. Në këtë mënyrë ushtrohet jo vetëm funksioni dhe përgjegjësia e bashkisë në këtë nivel të organizimit të qeverisjes vendore, duke ofruar më shumë qytetarëve ato shërbime për të cilat ato kanë nevojë, por plotësohet edhe sistemi apo rrjetëzimi i këtyre shërbimeve, por edhe i institucioneve përgjegjëse që duhet koordinojnë me njëra tjetrën për identifikimin e rasteve në nevojë, menaxhimin e rasteve apo dhe ofrimin e shërbimeve sa më pranë fëmijëve, familjeve apo rasteve të dhunës në familje apo krejt komunitetit në tërësi. Normalisht që ngritja e njësive të vlerësimit të nevojave dhe referimit është e parashikuar në ligj, por le të themi vlerësimi dhe validimi i nevojave na çojnë në atë që kjo ishte prioriteti ynë dhe diçka që duhet ta realizonin patjetër dhe sa më parë të ishte e mundur. Dhe normalisht ne me shumë kënaqësi themi që ne tashmë i kemi ngritur për njësi edhe jemi në procesin e rritjes së kapaciteteve të punonjësve social që për njësi kanë. Një tjetër arritje normalisht që unë e theksova dhe që në fillim ka qenë edhe trajnimi i punonjësve social në planifikimin e shërbimeve sociale dhe normalisht nga stati i shërbimeve sociale në Bashkinë Elbasan është realizuar dhe rishikimi i planit të mbrojtjes sociale, pikërisht në perspektivën e qasjes së këtyre shërbimeve komunitare, e ofrimit të shërbimeve sa më pranë familjeve dhe komunitetit, por edhe duke pasur parasysh tërë ato modele pozitive dhe praktika pozitive që janë ndarë gjatë gjithë kohës në sajtë e implementimit të projektit TASK. Normalisht që ne si bashki synojmë ofrimin e shërbimeve të integruara. Unë e thash që pak më parë shumë e rëndësishme fuqizimi i familjeve, sepse një familje e fuqizuar normalisht i mbron më mirë fëmijët e saj, është një familje që normalisht ka dhe
një impakt shumë pozitive në komunitetin që është rreth saj, ndikon në fuqizimin e komuniteteve, por gjithashtu edhe në një situatë të tillë siç është situata e pandemisë, kur ne shohim që shumë herë familjet janë ato që mbështesin fëmijët edhe gjatë procesit mësimor, apo shohim që vërtet familja në këto kushte më shumë se kur ka nevojë të jetë fuqizuar edhe për mbrojtjen e sigurinë e fëmijëve, por edhe të anëtarëve të tjerë të saj, dele nevojshme pikërisht për fuqizimin e këtyre shërbimeve me në qendër familjen për komunitete më të sigurta dhe normalisht edhe për shërbime më të integruara që ndikojnë drejt për drejt në cilësinë e jetës së këtyre komuniteteve. Normalisht në konferencë është folur gjatë edhe për rolin e punojësit social. Unë do thoja që punojësi social është një aset i pazëvendësueshëm. Më falë, dëgjohen? Po, të dëgjojmë shumë mirë, Nadi. Punojësi social është një aset i pazëvendësueshëm normalisht kur ai është një profesionist i mirë, por punojësi social mendoj që duhet të mbështetet dhe motivohet vazhdimisht sepse e ka shumë të nevojshme në realizimin e gjithë kësaj sfide që ka përpara, qoftë menaxhimin e rasteve apo edhe në trajtimin e situatave të vështira, le të themi. Personalisht, unë jam shumë e inkurajuar edhe motivuar nga gjithë kjo që ka ndodhur në kuadrin e këtij projekti, edhe të pjesëmarrjeve tona në seminaret, trajnimet apo dhe në konferencat e realizuara në kuadër të projektit TASK, dhe sugjeroj edhe besoj që projekte të tilla të vazhdojnë sepse ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer që normalisht ka dhënë edhe frutet e veta në përmirësimin e situatës së shërbimeve sociale në bashkitë ku është implementuar dhe kryesisht edhe në Bashkinë Elbasan. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë Nadi, faleminderit Shefki për prezantimin, për gjithë informacionin që na dhat në lidhje me shërbimet sociale të Bashkisë Elbasan. Unë përpara se t'jap fjalën Marinelës për të moderuar pjesën tjetër të këtij sesioni, doja të thoja që dhe të vija theksi në rëndësinë e madhe që ka bashkëpunimi i departamenteve të punës sociale me bashkitë në rrethet të cilat këto universitete janë. Jo vetëm në realizimin e projekteve të tilla siç ishte TASK, pa mbështetjen e këtyre bashkive ne nuk do të mund të realizonim me sukses TASK-un dhe TASK-u nuk do të mund të arrinte objektivat e veta, por dhe për realizimin e praktikave profesionale që studentët tanë kryejnë në gjitha drejtoritë e bashkive tona. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit Eli. Vazhdojmë me sesionin në vazhdim. Janë dy sesione që janë njëra pas tjetrës në rrjedhën e bashkëpunimeve që projekti TASK krijoi në fakt. Tani është sesioni ku e marrin fjalën përfaqësuesit e organizatave të shoqërisë civile, të cilat bashkëpunuan me Universitetin e Tiranës, me Universitetin Luigi Gurakuqi dhe me Universitetin Aleksandër Xhuvani, si partnerë të asociuar gjatë projektit TASK. Dhe unë jam e kënaqur që jap fjalën Anduela Vale, përfaqësuese e organizatës Shkej, që ka qenë partnere e asociuar e projektit për Universitetin e Tiranës, partnere vyer gjatë këtij projekti, po edhe shpresojmë në të ardhmen. Anduela? Përshëndetje, dëgjoj, jam okay? Dëgjoj shumë mirë. Okej, shumë faleminderit. Së pari më lejoni që t'ju shpreh falenderimet e përzemërta, në fakt në emër të organizatës. Mirënjohje për gjithë punën dhe për kushtimin që secili profesionist në fushën e punës sociale ofron çdo ditë dhe në tepër, sidomos në këtë situatë të vështirë që jemi duke e kaluar gjithë. Urojmë që të përfundoj sa më shpejt. Çdo ditë punë dhe veprimtaria e punojësve sociale karakterizon thjeshtësia dhe prakticiteti. Ndaj do doja shumë që me thjeshtësinë dhe prakticitetin që na karakterizojnë të gjithëve së bashku, të vazhdojmë të përmirësojmë
qasjen tonë proaktive ndaj shërbimeve sociale në Shqipëri. Bashkëpunimi në fakt në projektin TASK ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme për ne si partner të asociuar në Shqipëri. Shkëmbimi i eksperiencave, vizita teknike të realizuara në kuadër të bashkëpunimit kanë qenë mjaft frutëdhënëse dhe na kanë ndihmuar për të përmirësuar të gjithë qasjen sistemike në ofrimin e shërbimeve kundrejt targetëve vulnerabël që ne mbështesim me shërbimet tona tashmë prej një kohe gati 18 vjeçare. Okej, jemi okay dhe me prezantimin. Falë dëshirës së mirë të secilit prej nesh, për të përmbushur misionin e përbashkët të gjithë profesionistëve të punës sociale, një mision as pak i thjeshtë, por duhet vlerësuar për gjitha sfidat e hasura. Ne kemi dhuruar gjithçka kemi pasur nga vetja në këtë kuadër të pjesës së bashkëpunimit dhe sot jam pikërisht për të ndarë së bashku me ju një model pozitive të punës, së fuqizimit të rinjve pa përkrahje, kjo ndihmuar dhe nga e gjithë pjesa e bashkëpunimit të frytshëm kundrejt projektit TASK. Në fakt, ne do të jemi një prezantim të një qasje e cila do të sjellë një model integrues në fuqizimin e të rinjve, kryesisht të cilët vijnë nga targetet pa përkrahura. Unë jam këtu për të ndarë me ju modelin që shkej ofron në pjesën e shërbimeve, që lidhet pikërisht me atë që ne do të quajmë qasjen komunitare në fuqizimin e të rinjve. Në fakt, fuqizimi social dhe ekonomik i të rinjve është një shtys për përfshirjen sociale të tyre, si një nga aspektet më të rëndësishme në pjesën e integrimit të target grupeve mos vulnerabël pa përkrahje në pjesën shoqërore dhe ekonomike të vendit. Në fakt, shërbimet sociale na ndihmojnë që të japim një qasje më proaktive kundrejt të gjithë komuniteteve më vulnerabël që ne mbështesim në kuadër të dy qendrave komunitare, të cilat ofrojnë shërbime për komunitetin. Në fakt, pjesa e qasjes komunitare në fuqizimin e të rinjve na jep mundësinë që ne të shikojmë pjesën dhe të theksojmë rolin e familjes si një bërtham e rëndësishme në ofrimin e shërbimeve, në ofrimin e zgjidhjes së problematikave, pasqyron rolin e komunitetit në mbështetje të adresimit të nevojave, bën të mundur një specifikim të impaktit të shërbimeve parandaluese dhe fuqizuese, duke promovuar padyshim të drejtat dhe lehtësuar integrimin shoqëror dhe duke vënë një rol të veçantë, një theks të veçantë bazuar në pikat e forta të ofrimit të këtyre shërbimeve. Në fakt, unë kisha shumë dëshirë të ndaja pjesën e se si shkej në fakt ka lindur dhe kjo është mjaft domethënëse në kuadër të gjithë mbështetjes që ne ofrojmë në vazhdimsi për të rinjt dhe për shërbimet komunitare. Vetë organizata është themeluar pikërisht nga një grup të rinj, të cilët kanë qenë të motivuar për të mbështetur grupet më të riskuara dhe fakti që parimet dhe vlerat kanë udhëhequr në vitet gjithë këtë eksperiencë na kanë bërë që bazuar në këto parime dhe vlera ne të ofrojmë një model të shërbimeve komunitare në qëllim fuqizimin e të rinjve, një qasje të ofruar proaktive ndaj pjesës së shërbimeve, të cilat kanë më tepër në fokus parandalimin e fenomeneve shtëruese për të rinj dhe identifikimin e potencialeve të tyre, duke bërë pikërisht kanalizimin e aftësive të këtyre të rinjve dhe duke ofruar zgjidhje në nivele gjithëpërfshirëse për komunitetet kryesisht vulnerabël. Çështja qëndron që në fakt shkej në mision të tij lidhet pikërisht me faktin që çdo qenie njerëzore është e mirëpritur për të përballuar sfidat e jetës dhe për të ofruar ekuilibër në gjithçka që ajo bën. Kështu që ne jemi përpjekur që gjithë këtij rrugëtimi ton prej gati 18 vitesh tashmë, kemi hyrë në vitin e 18, të bëjmë të mundur ofrimin e shërbimeve në fushën e promovimit të drejtave dhe integrimit social të qenieve njerëzore, kryesisht në fushën e konventave ndërkombëtare dhe legjislacionit shqiptar. Në fakt, ku qaset pjesa jone e bashkëpunimit me projektin TASK? Shkëmbimi i eksperiencave, siç po e thoja edhe pak më sipër, ishte një nga aspektet më frutëdhënëse të punës dhe të bashkëpunimit ton, ne duke njohur modelet e ndryshme të ofrimit të shërbimet në shtetet europiane pjesëmarrëse në këtë projekt, bën të mundur që të marrim praktika pozitive dhe të marrim modele të cilat ne të kemi mundësi për të përshtatur me realitetin shqiptar dhe të përmirësojmë kështu cilësinë e ofrimit të shërbimeve.
Për sa i përket pjesës së qasjes së shkejt kundrejt fuqizimit të rinjve, ajo fokusohet në disa aspekte kryesore të punës sonë të përditshme. Sa më ndihmoni për të ndruar slajdin? Okay. Këtu pasqyrohet në fakt pjesa e target grupeve, të cilat ne mbështesim, dhe sot jemi pikërisht për të folur për target grupin e të rinjve, që i përkasin moshës 13-21 vjeç, të rinj të cilët janë në risk braktisje, në risk të shfrytëzimit, të trafikimit, të fenomeneve që lidhen kryesisht me shfrytëzimin për punë, pjesë të emigracionit pasigur, që jetojnë në kushte të vështira dhe ekstremisht të varfërie. Po mund të ndrojmë? Dhe jemi pikërisht me qasjen e shkejt për pjesën e fuqizimit të rinjve, e cila kalon në disa etapa kryesore dhe fokusohet në aspektet të zhvillimit dhe siç po e thosha pak më sipër tek pjesa e fokusimit në pikat e forta, të cilat target grupi i mëshiron më së miri. Së pari ne bëjmë atë që quhet identifikimi dhe menaxhimi i rasteve të rinjve në nevojë. Më pas ofrojmë një mbështetje direkte në përmirësim të mirëqenies së të rinjve në nevojë, duke bërë mundur me programet tona fuqizimin dhe mbrojtjen e tyre në sistemin arsimor dhe aftësimin profesional, ofrojmë mbështetje dhe fuqizim të familjeve të tyre përmes modelit të shërbimeve komunitare, padyshim nëpërmjet përkushtimit dhe fuqizimit lokal dhe komunitar, dhe pikërisht grupi që domethënë modeli që do të sjell pak më vonë në slajde tregon pikërisht pjesën e fuqizimit komunitar, bëjmë mundur pjesën e advokimit dhe të lobimit, padyshim që bashkëpunimi me institucionet në nivelin lokal dhe qendror na ndihmon që të arrijmë rezultate të kënaqshme në pjesën integruese të këtyre target grupeve. Zhvillojmë teknika dhe strategji të reja, si kundërisht edhe bashkëpunimi në projektin TASK, të cilat ndihmojnë në përshtatje dhe në pjesëmarrje aktive, padyshim një pjesë të monitorimit dhe të vlerësimit të gjithë aspektet të funksionimit të pjesës së legjislacionit me ofrimin e shërbimeve. Por, si shërbejnë të rinjt, si modele pozitive për ndryshimin në komunitet? Anduel, të lutem më fal, ndjes po, ec pak më ngadalë se nuk të ndjek dot përkthyesje. Okej, më fal, ndjes edhe juve, po përpiqesha të nxitoja se mendova se jemi keq me kohën, domethënë. Okej, ndjes. Mund të eci dhe më ngadalë? Mund të më ndroni pak slajdin, ju lutem? Okej, perfekt. Siç po ju thoja edhe pak më lart në fakt, sot jemi pikërisht për të ndarë atë që quajmë modelin pozitiv të të rinjve për ndryshimin në komunitet, dhe unë do ta nisja pikërisht duke evidentuar profilin social-demografik të këtyre të rinjve në situatë vulnerabël. Në fakt, të rinj me cilën ne punojmë përkasin kryesisht grup moshës 16 deri në 21 vjeç. Ju lutem, ndoshta u bëra e bezdisur, po për pjesën e slajdeve ose mund ta komandoj edhe vetë, më jepni një shenjë. Okej, faleminderit. Siç po ju thoja, grup mosha të rinjve të cilët ne mbështesim është pikërisht 16 dhe 21 vjeç, të cilët jetojnë në kushte të varfërisë ekstreme, janë antar të komuniteteve rome dhe egyptiane, janë viktima të ndryshme të formave të abuzimit, të diskriminimit dhe të shfrytëzimit, janë të rinj të cilët kanë braktisur shkollën apo janë analfabet funksional, vinë nga familje me probleme të thella sociale dhe ekonomike, kanë mundësi të pakta për të punësuar ose janë të papunë. Realisht, ka të rinj që vinë nga familje që janë në konflikt apo në pjesë të fenomeneve të gjakmarrjes, dhe padyshim janë të rinj që ka nevojë për trajnim profesional, ka nevoja të ndryshme shëndetësore. Cilat janë disa nga sfidat që ne hasim gjatë funksionimit të përditshëm në punën tonë me këtë target grup të rinjsh, të cilët pasqyrohen padyshim nga marrëdhënia që ne ndërtojmë me ta. Në fakt, pjesa e sfidave lidhet kryesisht me pjesën e problemeve sociale, me të cilat përballen këta të rinj, që lidhet me pjesën e izolimit, të tërheqjes sociale. Ju lutem më ndroni pak slajdin. Faleminderit. Lidhet me vështirësitë psikosociale,
të këtyre të rinjve, probleme të ndryshme emocionale, kemi të evidentuar një pasiguri të madhe ekonomike dhe materiale, punësimin në një ekonomi jo formale, një nga sfidat e hasura zakonisht nga ata të rinj është mos respektimi i kuadrit ligjor dhe i procedurave, aftësi të dobta për të përballuar vështirësitë në të ardhme, kemi një akses të ulët në shërbimin shëndetësor dhe arsimor, pjesë të migrimit të brendshëm apo të jashtëm i cili është në nivele shumë të mëdha, sidomos referuar viteve të fundit. Vështirësia tjetër apo sfida e paraqitur lidhet me formimin e pavarësisë dhe statusit në grupin e bashkëmoshatarëve. Dhe një nga fenomenet të hasura më së shumti në këtë target group është pikërisht martesa në moshë të hershme. Por ajo çka ne ofrojmë lidhet pikërisht me atë që janë shërbimet njësore me bazë komunitare për këta të rinj dhe pikërisht ne fokusojmë në 3 nivelet e ndërhyrjes, tek pjesa e atyre që i quajnë dhe u përmend pak më para e shërbimeve parandaluese ose parashoqërore, të cilat na bëjnë të mundur që ne të investojmë në parandalimin e fenomeneve që pengojnë mirëqenien e të rinjve në mënyrë që ata të zhvillojnë potencialin e tyre të plotë, në fuqizimin e transformimin e të rinjve dhe institucioneve shtetërore në mënyrë që ata të zhvillojnë aspiratat për të një të ardhme gjithëpërfshirëse dhe të qëndrueshme, dhe në përfshirjen sociale, në fuqizimin e të rinjve në mënyrë që ata të përmbushin potencialin e tyre për të prekur një të ardhme sa më të mirë. Në fakt, ka disa parime të cilat udhëheqin punën tonë me të rinj, që lidhen kryesisht me nevojat për të pranuar se drejta e të rinjve për të marrë pjesë në çështje që ndikojnë jetën e tyre nuk është një nder, por është një drejtë e dhënë si nga e drejta ndërkombëtare ashtu dhe nga ligjet dhënëse. Interesi më i lartë i të rinjve duhet padyshim që të jetë gjithmonë përparësia kryesore. Të gjitha veprimet që promovojnë pjesëmarrjen e të rinjve duhet të respektojnë të drejtat dhe dignitetin e tyre. Proceset për pjesëmarrjen duhet të jenë të barabarta për djemtë dhe për vajzat, mos të jenë diskriminuese dhe të jenë sa më përfshirëse, dhe duhet të krijohet një ambient sa më miqësor për të rinj që ata të binden duke respektuar pjesëmarrjen e tyre. Kështu që ajo që po thoja lidhet pikërisht me atë model që ne në të përditshmën tonë i quajmë milingonat, i cili është një grup aktivistësh të rinj. Anduel, të lutem, thjesht dua të të kujtoj që pa kohën, në mënyrë që të kemi mundësi që të mbyllim sesionin brenda afatit. Okej. Faleminderit. Ndërkohë ju mund të vazhdoni me slajdet sepse mua po më sjell një problematik të vogël pjesa e slajdeve që do ishte më mirë po ti kisha komanduar vet. Gjithsesi, ajo që po thoja, ju mund t'i kaloni, unë këto slajde i kam kaluar realisht. Ajo që unë po thoja është pikërisht modeli i milingonave i cili na jep të mundur që ne të shikojmë se si mund të fuqizohen realisht të rinjt në pjesën e qasjes komunitare. Disa nga sfidat e dala përballë këtij fenomeni të fuqizimit lidhet pikërisht me pjesën e mungesës së fakteve dhe të dhënave zyrtare që përditësohen në kontekstin aktual të rinjve, ka një mungesë buxheti dhe investimesh për çështje që shqetësojnë të rinjt, ka nivele të ulta të bashkëpunimit midis institucioneve shtetërore dhe grupeve të rinjve, dhe padyshim që ne duke punuar fuqishëm së bashku, qoftë edhe në kuadër të projekteve të tilla apo të bashkëpunimeve ndërinstitucionale, do të bëjmë të mundur që në anë të komunikimit, advokimit dhe lobimit të sjellim një qasje më proaktive kundrejt pjesës së shërbimeve. Padyshim që pjesa që ne do të donim të bëhej më mirë lidhet pikërisht me një angazhim më të lartë në proceset vendimarrëse, të kemë më shumë mbështetje financiare në kuadër të shërbimeve miqësore për të rinjt dhe padyshim të ketë veprimtari, të cilat do nxisin aftësimin e tyre profesional. Edhe një herë, duke marrë shkas nga gjithë angazhimi që kemi pasur në kuadër të këtij bashkëpunimi, gjej vend për të falendëruar të gjithë personat cilët janë angazhuar për të sjellë një qasje sa më proaktive dhe një gjë të dobishme në kuadër të fuqizimit të dyja palëve, domethënë si të sektorit të NGO-ve në bashkëpunim me fakultetin. Shumë faleminderit për ftesën dhe shumë faleminderit që na dha hapësirën për të ndarë një eksperiencë të tillë. Atëherë kemi një devijim shumë të vogël nga agenda.
Duke qenë se Ministria e Arsimit kishte një mbivendosje aktivitetesh për ditën e sotme, dhe në fakt dhjetori është një muaj i ngarkuar në tërësi me aktivitete. Ata profesuesit e ministrisë donin domosdoshmërisht që të përshëndesnin konferencën, ndaj unë kam nderin që t'i jap fjalën zëvendës ministrit të Arsimit, Rinisë dhe Sportit, zotit Oltion Rrëmbullaku, i cili ndër të tjera mbart një përvojë të konsiderueshme si lektor në Universitetin e Tiranës, por një kohësisht edhe si drejtues projektesh të mëdha të Komisionit Evropian, por jo vetëm. E kemi zotin Rrëmbullaku, ja një moment. Në fakt ne jemi të kënaqur që zoti zëvendës ministër ndërhyn tani në këtë sesion, sepse ky është sesioni kur janë të ftuar që të japin mendimet e tyre organizatat, dhe në fakt synimi i projektit ishte pikërisht që të sillte pranë universitetin me organizatat e shoqërisë civile dhe me profesionistët. Kështu që e mirëpresim këtë ndërhyrje të përfaqësuesit Ministrisë së Arsimit, dhe për arsye teknike kemi pak vonesë, po ndërkohë jemi duke pritur dhe i kërkojmë ndjes dy panelisteve të tjera, zonjës Banja dhe zonjës Bushi, por sapo të lidhet dhe të funksionojë gjithçka, do t'ja u japim fjalën atyre. Atëre, na falni, jemi duke zgjidhur një problem të vogël teknik. Me sa duket konferencat digjitale kanë dhe të papriturat e tyre. Kjo nuk do thotë që ne nuk jemi të kënaqur nga ecuria e deri tanishme, çdo që ka shkuar për kryer, në gjykimin tim natyrisht. Le ta konsiderojmë këtë si një sfidë fare të vogël për ecurin e konferencës. Do presim vetëm fare pak sekonda, në rast se nuk mundemi që
ta zgjidhim. Natyrisht që do ja japim fjalën prezantueses së radhës. Atëherë ja japim fjalën ndjes për këtë vonesë teknike, do përpiqemi ta rikuperojmë kohën. Në fakt unë tani jam shumë e kënaqur që jap fjalën zonjës Shpresa Banja, e cila është presidente e Forumit të Gruas në Elbasan. Është një organizat me një eksperiencë shumë të gjatë në luftën për barazi dhe për të drejtat e grave në Shqipëri, jo vetëm në rajonin e Elbasanit. Kështu që jemi të nderuar që ta kemi zonjën Banja në panel për të folur në lidhje me përmirësimin e cilësisë së shërbimeve për gratë, për afrimi disa praktikave të mira nëpërmjet projektit TASK. Zonja Banja, fjala për juve. Faleminderit. Si që e thatë edhe ju, Forumi i Gruas në Elbasan është një shoqat jo fitimprurse që quhet, sipas legjislacionit shqiptar në fuqi, e cila ka shumë vite që vepron. Këtu është një pjesë e stafit dhe aktiviteteve që ne ndjekim. Eksperienca e FGS tregon për një veprimtari të gjerë, duke afruar 3 shërbime konkrete për të mbijetuarat e dhunës në familje, siç është qendra e këshillimit, do ta them çik më poshtë, studio avokatore dhe streza e emergjencave. Realizon fushata shumë të fuqishme ndërgjegjësimi në komunitet, si dhe organizon trajnime për ndërtimin e kapaciteteve të profesionistëve lokal. Këtu është stafi administrativ i Forumit të Gruas Elbasan, ndërsa këtu janë afruesit e shërbimeve. Pra qendra e këshillimit, këtu janë të paraqitura 3 psikologe, psikologja e Elbasanit, e Belçit dhe e Gramshit, që afrojnë këshillimin psikosocial ballë për ballë në telefon dhe online, individual dhe në grup. Covidi na bëri tani që përveç se të përdorim zyrën, përdorim shumë dhe ambientet tona familjare për të bërë këshillimet online. Ndërsa studio avokatore ka 2 avokatet që bëjnë këshillimi ligjor, hartimin e kërkesë padisë, mbrojtjen dhe përfaqësim në komisariate dhe në gjykat. Do ta shpjegoj pak më poshtë këtë komisariatin. Dhe streza e emergjencave që është e para e hapur në Shqipëri në vitin 2012, dhe kjo strehës bën akomodimin e një viktime dhune në familje, bashkë me fëmijët e saj, për aq kohë sa të merret një urdhër i menjëhershëm mbrojtje, që sipas ligjit shqiptar kërkon deri në 5 ditë, sipas legjislacionit në fuqi. Dhe sipas standardeve që Shqipëria ka, streza kombëtare pastaj, duke patur këtë dokument, e pranon në një kohë qëndrimi më të gjatë deri në 1 vit. Në 21 vite që Forumi i Gruas Elbasan afron shërbime, nga 30 vite që ekziston si shoqat, janë mbështetur 4150 gra vajza të mbijetuara nga dhuna, pra grua, secila nga gratë ose vajzat ka ardhur disa herë, po këto janë gra që kanë përfituar. Janë 15.443 afërsisht këshillime psikologjike, sociale dhe ligjore.
1207 grave vajza janë përfaqësuara në gjykart për një proces divorci apo marrjen e një urdhri mbrojtjes apo një urdhri të menjëhershëm mbrojtje. 288 gra dhe 458 fëmijë janë akomoduar në stresën e emergjencës që nga viti 2012. Kjo stres, duke qenë e para në Shqipëri, ka dhënë ekspertizën e vet edhe në qytetin e Shkodrës, të Durrësit dhe të Dibrës. Këto Shkodra dhe Durrësi ka hapur stresën e emergjencave, ndërsa në Durrës filluan shërbimet sociale për gratë dhe vajzat viktima dhunës në familje. Afërsisht 30% e rasteve që ne kemi mbështetur janë të integruara në shoqëri. Ky është momenti kur kemi ndërtuar mekanizmin e referimit në qytetin e Belçit, ka pas një pjesëmarrje shumë të gjerë, një trajnim shumë intensiv dhe ky mekanizëm tani funksionon. Është një tjetër qytet në qarkun e Elbasanit që e ka të ngritur dhe funksional mekanizmin e referimit. Siç e thash dhe në fillim, një komponent shumë i rëndësishëm i forumit të gruas janë fushatat e ndërgjegjësimit. Kemi arritur rreth 95% të gjithë fshatrave të qarkut të Elbasanit. Kemi vajtur nëpër fshatra, nëpër njësi administrative, nëpër qytetet e qarkut të Elbasanit kemi mbledhur njerëz, ju kemi folur për të drejta, por sidomos për të drejtën për të jetuar pa dhunë. Përveç takimeve direkte që ne bëjmë me komunitetin, ne bëjmë shumë emisione televizive, spote televizive, leksione të hapura, dhe këtu është një tjetër kontingjent prapë shumë i madh njerëzish që ne kemi arritur rreth 110.000 veta. Dhe kohët e fundit, siç edhe të gjithë aktorët në Shqipëri dhe kudo, media sociale është bërë një mjet shumë i rëndësishëm, ku mund të përhapësh informacionin dhe t'ju tregosh njerëzve kush je, çfarë bën, si di ta bësh ditët që ti u shërben e të tjera. Risit. Disa nga risit e forumit të gruas është kombinimi i 3 shërbimeve me punën e vazhdueshme në terren në çdo njësi të qarkut Elbasan. Unë dua të bëj prezente sot në këtë konferencë, kjo është një risi që ne e realizuam dje me mbështetjen e organizatave të Kombeve të Bashkuara, konkretisht të UN Women, Forumi i Gruas, sapo punësoj edhe në 4 bashkitë e tjera të qarkut Elbasanit, ku ne nuk ishim mbulim me psikologe dhe me punojse sociale, morëm 2 psikologe dhe 2 punojse sociale, kështu që tani të 7 bashkitë e qarkut Elbasanit kanë shërbimet e tyre në qytetet përkatëse dhe nuk është nevoja që gratë të humbin kohën, të gjejnë para, sepse shumica nga ato nuk ishin lekë dhe të udhtonin për të ardhur këtu, por e marrin të shërbim në qendrën e qytetit të tyre në bashkitë. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me të gjitha bashkitë e qarkut Elbasanit. Forumi i Gruas mund të jetë një ndër OJF-t model në Shqipëri që prej vitesh, jo sot, po prej vitesh, ne kemi marrëveshje bashkëpunimi të shkruara me të gjitha bashkitë e qarkut, me drejtorinë vendore të policisë Elbasan, me prokurorinë e rrethit Elbasan, me shëndetësinë, arsimin, pra me pak fjalë me të gjitha institucionet publike që ligji përmasa ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare i ngarkon. Shërbimi ligjor lëvizës për mbrojtjen dhe përfaqësimin e të mbijetuarve nga dhuna në të gjithë komisariatet e qarkut Elbasan. Përsëri ky është një gjë shumë e veçantë në gjithë Shqipërinë dhe një gjë e re që Forumi i Gruas ka 3 muaj që po e zbaton. Përsëri me mbështetjen financiare të organizatave të Kombeve të Bashkuar të UN Women, ne kemi marrë një avokate, e cila punon ngushtësisht me drejtorinë vendore të policisë Elbasan. Urdhrat e mbrojtjes sot për sot hapen vetëm nga policia, jo vetëm në qarkun e Elbasanit, por dhe në të gjithë Shqipërinë. Edhe urdhrat e menjëhershëm të mbrojtjes. Ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë ndërmjet institucionale dhe në momentin që një grua
nga të 7 bashkitë e qarkut të Elbasanit paraqitet në komisariatet përkatëse dhe kërkon një urdhër mbrojtje apo një urdhër të menjëhershëm mbrojtje, menjëherë strukturat e policisë kontaktojnë avokaten e forumit të gruas, e cila edhe në mes të natës lëviz në qytetet ku është rasti dhe bashkërisht me policët, me SPZ-t që quhen, plotësojnë në mënyrën sa më të mirë të mundshme urdhrin e menjëhershëm apo urdhrin e mbrojtjes, me qëllim që gjykata e rrethit gjyqësor Elbasan mos ta refuzojë. Pra ky urdhër të jetë i plotësuar sa më mirë. Gjëja e dytë që është shumë e rëndësishme prezencë e avokates është se një grua në një komisariat policie nuk është vetëm, po gjen aty edhe një grua tjetër, e cila është totalisht në mbështetje të saj. Bashkarisht me policinë shikohet mundësia që nëse fëmijët kanë qenë viktima të dhunës në familje, edhe ato përfshihen në urdhrin e mbrojtjes dhe në urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes. Dhe mbasi gjykata vendos në pajisje me urdhrin e mbrojtjes apo me urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes, gruaja nëpërmjet avokates ndërgjegjësohet për përfitimin ligjor në të ardhura financiare që shteti shqiptar ka parashikuar për të dhe i kërkon që menjëherë me të marrë vendimin në dorë të paraqitet pranë strukturave të njësive administrative të gjithë qarkut Elbasan dhe të fillojnë të marrin ato benefitin financiar që shteti shqiptar, legjislacioni shqiptar i ka garantuar. Risi tjetër, Zonja Shpresa, më fani, duhet ju kujtoj edhe 2 minuta kohë, të lutem. Okej. Tjetër është që jemi autorizuar nga Ministria e Drejtësisë që të afrojmë këshillimet ligjore falas për njerëzit në nevojë. Tjetër është rrjeti rajonal, i cili dhe ky është unik në gjithë Shqipërinë, për sa kohë që mekanizmat në nivel vendor akoma nuk janë shumë funksional, ky rrjet mblidhet një herë në 3 muaj dhe rastet e vështira ndiqen hap pas hapi. E ardhmja, zgjerimi i shërbimit të stresës e emergjencës, jo vetëm për një urdhër menjëhershëm mbrojtje, por dhe për një urdhër mbrojtje dhe për një urdhër për masa paraprake të mbrojtjes së menjëhershme. Shtrirje e tham këtë që e kemi realizuar, po e kalojmë, angazhimi në rrjete kombëtare dhe evropiane, përmirësimi i bashkëpunimit me institucionet përgjegjëse të ngarkuara nga ligji për dhunën në familje. Bashkëpunimi me universitetin për të cilën jemi mbledhur sot. Shumë student prej vitesh, jo sot, kanë bërë praktikat mësimore pranë ambienteve të forumit të gruas, pasi është një ambient ku ato konkretisht shohin, hap pas hapi, shohin se si trajtohet një mbijetuar e dhunës në familje bashkë me fëmijët. Kemi bërë shumë leksione të hapura, sidomos për 25 nëntorin 8 marsin. Takime ndërgjegjësimi me student të viteve të ndryshme, të degëve të ndryshme. Fushata të përbashkët të ndërgjegjësimit, sidomos kur shkojmë në për komunitete, ne studentët i kemi si pika kontakti në vendet ku ato banojnë. Në kuadër të projektit të TASK, është trajnimi që universiteti afroi stafit, rriti akoma më tepër kapacitetet e këtij stafi, që të punojnë akoma më mirë, duke patur përparasysh dhe një eksperiencë, siç është ajo e Lisbonës. Sfidat e stafit FGS që merren me shërbimet ndaj grave dhe vajzave të mbyetuara nga ndër janë gjetja e fondeve, sigurisht siç është për të gjithë të tjerët, diversifikimi i shërbimeve, supervizimi i vazhdueshëm psikologjik i stafit dhe ndonjë vizitë studimore në vende që kanë eksperiencë goxha më të madhe. Këto janë fushatat e ndërgjegjësimit, kjo është një fushatë që ne kemi realizuar në 16 ditët e aktivizmit, janë fushata që ne i bëjmë rëndom çdo vit. Ju faleminderit edhe një herë për mundësitë që më dhat. Besoj që isha më e shkurtra nga të gjitha. Shumë faleminderit zonja Banja për prezantimin, për strukturën dhe respektimin e kohës. Tashmë kemi në linjë, sikurse prezantova edhe më herët, zëvendës ministrin e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, zotin Rëmbullaku. Fjala për ju, i nderuar zëvendës ministër, faleminderit.
Përshëndetje të nderuar pjesëmarrës. Unë që parë po përpiqesha thjesht ju shikoja, por nuk po aksesoja dot si panelist. Në fakt, ky fund viti edhe në ministri na ka, le të themi, detyruar të jemi pjesëmarrës në shumë aktivitete të ngjashme, sidomos me Komisionin Evropian për të hedhur le të themi për të hedhur ato bazat kryesore të aktivitetit të vitit tjetër edhe të viteve në vazhdim. Kuptohet që mua më pëlqen që jam në takim, është herë e dytë që jam në këtë projekt. Në fakt, në takimin e parë kam përshtypjen ka qenë diçka nga fundi i shkurtit ose fillimi i marsit, mos gaboj, përpara se të ndodhte Covidi, kur prezantua një libër i shërbimeve sociale, në mos gaboj, një libër shumë interesant edhe ku tregoi të paktën edhe nga prezantuesit e tjerë situata aktuale e shërbimeve sociale në bashkitë kryesore të këtij projekti, që në fakt janë edhe nga bashkitë më të rëndësishme në Shqipëri. Kuptohet që synimi jonë si ministri është që patjetër arsimi i lartë, universitetet të jenë për herë më të pranishme, jo vetëm projekte Erasmus, por edhe projekte tjera, projekte Horizon, projekte të tjera të mundshme që sjellin Bashkimin Evropian në Shqipëri, forcojnë kapacitetet e universiteteve, forcojnë kapacitetet e institucioneve të tjera. Ne në fakt kemi punuar këto muaj edhe me strategjinë kombëtare të arsimit, e cila patjetër ka pjesë të rëndësishme edhe në pjesën sociale, edhe në pjesën e ndikimeve që ju e keni vënë re, ndikimeve në lidhje me suportin që duhet të kenë shkollat edhe në aspektin social, në aspektin e gjithëpërfshirjes, në aspektin e një shkolle komunitare e cila ofron edhe mbështetje për këto aspekte, sikundër edhe për pjesën e arsimit larg, ku patjetër vetë universitetet, po edhe me nxitjen e strategjisë është më e rëndësishme që të orientohemi edhe më shumë ndaj asaj që shoqëria pret apo që shoqëria kërkon në të ardhmen. Dhe kuptohet, shërbimet sociale janë një nga fushat të cilat edhe në të ardhmen patjetër do të kenë aktivitet edhe më të madh, duke qenë se edhe shoqëria jonë duke u zhvilluar do tentojë patjetër të ofrojë edhe më shumë shërbime sociale dhe një gjithëpërfshirje më të mirë, por e rëndësishme pastaj është edhe nivelet e aksesit apo burimet të cilat do të shoqërojnë këto shërbime sociale. Kështu që i gjithë suporti, i gjithë mbështetja në këtë rast e këtij projekti nga universitetet partnere, por edhe e projekteve tjera ndërkombëtare, patjetër që sjellin një vlerë të shtuar. Unë jam shumë i lumtur për gjithë ato gjëra që ju keni diskutuar si në Bashkinë e Tiranës, Shkodrës apo të Elbasanit, Universitetin e Tiranës, Universitetin e Elbasanit, Universitetin e Shkodrës, gjithë ajo njohuri që është shtuar nga ky projekt dhe që patjetër do sjell rezultate më vonë. Unë falenderoj për ftesën dhe do përpiqem të ndjek në këtë projekt edhe në rezultatet e tjera, edhe me shpresë që do vazhdohen edhe projektet ngjashme në këtë fushë. Faleminderit. Shumë faleminderit zoti Rëmbullaku. Në fakt, Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve në vijimësi ka qenë mbështetëse, jo vetëm për projektin në fjalë, por edhe për projekte të tjera, edhe në kuadrin e integrimit të punonjësit social në arsimin para universitar, mbase kushdo nga profesionistët në Shqipëri është në dijeni të VKM-s së fundit, e cila thekson rëndësinë e shërbimit psikosocial në shkolla
dhe në të njëjtën kohë shtimin e numrit të profesionistëve, kryesisht punonjës social dhe psikolog, në arsimin para universitar. Kjo është në fakt një arritje tjetër e zhvillimit dhe integrimit të rolit dhe funksionit punonjës social në fushën e arsimit. Atëherë, unë ja jap fjalën moderatorës së sesionit, Marinelës, për të vijuar me prezantimet e tjera. Faleminderit Marinela, fjala për ju. Faleminderit Rudi. Në fakt ne kemi edhe një prezantim në sesionin e organizatave të shoqërisë civile në kuadër të projektit TASK. Është zonja Jasmina Bushi, është përfaqësuese e organizatës The Door, ka qenë partnere e asociuar e projektit nga rajoni i Shkodrës dhe ne jemi të lumtur që kemi zonjën Jasmina këtu. Fjala. Përshëndetje gjithëve, duke shprehur falënderimet veçanta për gjithë parafolësit dhe një falënderim i veçantë për gjithë gjetjet dhe rezultatet, duke pas parasysh dhe sfidat që i ndat me ne gjatë gjithë kohës punës tuaj. Njëkohësisht unë ndihem e nderuar të jem pjesë e këtij paneli. Thjesht deshta me shpreh ato komplimentet e mia, sepse të pas parasysh që jemi në një situatë jo fort të zakontë dhe kjo konferencë online ishte një gjetje, pasi këtu bashku me gjithë koordinatorët dhe gjithë bashkëpunuesit e këtij projekti. Kush jemi ne? Organizata The Door ka vite që operon në qytetin e Shkodrës, ka qenë vitin 1996, që nga periudha e themelimit dhe deri sot gëzon mbështetjen e donatorit strategjik që është Norwegian Aid. Është një donator i cili fort na ka mbështet idetë tona dhe ka mbështet edhe gjithë projektet të cilat organizata The Door i ka implementuar. Veprimtaria e The Door shtrihet në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës, me ofrime shërbimesh të shumë llojta, që nga ofrimet e materialeve, shërbimeve të ofrimit materialeve, këtu vlen të përmendim një projekt të veçantë me familjet kosovare që gjatë luftës së Kosovës në vitin 1999 ato mbritën në Shkodër, ishte një sensibilizim komunitar i gjithë popullit Shkodrës dhe ne me aq mundësi që patëm i ofruam ndihma materiale, por njëkohësisht ofruam edhe shërbime sociale. Kjo në fakt ishte një risi në qytetin e Shkodrës. Aktualisht në fokus projekteve tona, që aktualisht organizata The Door po implementon, kemi target grupe që fillojnë që nga familjet, fëmijë të rinj, personat me aftësi ndryshe dhe të moshuarit. Qëllimi i organizatës është të zbusim dallimet e thella sociale dhe të krijojmë mundësi më të mira për më shumë përfshimje sociale. Ne kemi një bandë muzikore e cila është një pasqyrim fort i mirë i organizatës The Door, që tregon, po themi, suksesin që kjo organizat ka pas një qëndrueshmëri në tregun e shërbimit social. Disa ndër projektet tona më me impakt në komunitet dhe që kanë vite që zbaton nga organizata, janë ndihma materiale, janë pajisje me mjete motorike për personat me aftësi ndryshe, ndërkohë që me kalimin e viteve The Door ka drejtuar veprimtarinë e saj dhe në ofrimin e shërbimeve social-kulturore për fëmijë dhe të rinj, ku vlen të përmendim lojnat popullore fest, Asnjë fëmijë jashtë, dita biçikletave, festa Velipojës dhe një sër aktivitetesh të tjera të larmishme që The Door ka implementuar në vite. Ne e kemi ilustruar pak dhe me foto, këto janë foto të përfituesve tonë direkt, kështu që ne mundena me përmend edhe biznesin social, organizata The Door ka investuar edhe në fushën e këtij biznesi. Është një fermë ekosociale që ndodhet në anën e malit. Përpos anës së malit, në foton që ilustron këtë slide, janë edhe disa vullnetarë. Këtu vlen të përmendim dhe një bashkëpunim fort suksesshëm me Universitetin e Shkodrës Luiç Gurakuqi,
Kundër vite këto të rinj kanë marrë pjesë dhe kanë qenë fort lidhur me aktivitetet që The Door ka implementuar ndër vite. Bashkëpunimi si sa po fola me Universitetin e Shkodrës konsiderohet ndër më të rëndësishme, duke qenë se aktivitetet që kjo qendër ka është në bazë të vullnetarizmit. Përfshirja e të rinjve vullnetar në aktivitetet e organizatës sonë ndihmon në rritjen e besueshmërisë në komunitet, në lidhje me shërbimet e ofruara, si dhe vullnetarizmi konsiderohet një mundësi e mirë për të mbështetur organizatën me energji dhe ide të reja. Studentët e universitetit në kuadër të aktiviteteve vullnetare që përfshihen luajnë një rol mjaft të rëndësishëm. Janë aktivitete që këto të rinj kanë dhënë atë, po themi, me prezencën e tyre kanë dhënë në punësimin e tyre, pasi një vullnetare e The Door tashmë është bë pjesë jo e vetmja, po ndër vite kemi pas, por risia fundit është një vullnetare The Door që tash është pjesë e stafit The Door, është edeks punë sociale. Tash është duke implementuar një projekt që organizata The Door ka me Ministrinë Federale Gjermane dhe SOS fshatrat e kështu që mund të them që është një lidhje ngushtë e vullnetarëve me organizatën The Door. Kontributi, organizata ka ofruar gjithë mbështetje me logjistikë dhe pjesëmarrje të stafit në ndihmë të mbarvajtjes së aktiviteteve të projektit në lidhje me projektin e TASK. Njohja me profesionistë ekspert të fushës së punës sociale, pjesë e projektit TASK, është konsideruar mjaft me vlerë në kuadër të zgjerimit të rrjetit të njohjeve të organizatës, ashtu si dhe pjesëmarrje në trajnimet e shkëmbimit të eksperiencave në lidhje me shërbimet sociale europiane. Pikërisht trajnimet në lidhje me eksperiencat e shërbimeve konsideron shumë të vlefshëm, pasi krijuan mundësinë për të njohur me arritjet dhe sfidat e shërbimeve sociale europiane, mënyrat e organizimit të këtyre shërbimeve dhe njohjen edhe me modele të reja të shërbimit social. Vlen të përmendet edhe pjesëmarrja në disa konferenca shkencore të organizuara nga Universitetet Shqiptare si i Tiranës, Elbasani, Shkodrës, të cilët kanë krijuar mundësinë që nëpërmjet përfaqësimit me artikuj shkencor organizata The Door të bëjë të njohura modelet e punës së saj dhe të ketë mundësi të shkëmbejë eksperiencë me profesionistë të fushës në lidhje me shërbimet sociale. Fakti që projekti TASK është një projekt i nivelit europian konsiderohet si një eksperiencë mjaft e mirë për organizatën The Door. Promovimi që projekti TASK i ka bërë organizatës sonë ka ndihmuar edhe në rritjen e vizibilitetit të punës së saj. Projekte të tilla, të cilat kanë fokus rritjen e kapaciteteve profesionale të punojësve social, janë mjaft të vlefshme në kontekstin e zhvillimit të këtij profesioni në vendin tonë. Universitetet duhet të luajnë një rol promovues në drejtim të zhvillimit të këtij profesioni dhe të zgjerojnë gjithnjë më shumë bashkëpunimin me organizatat sociale që operojnë dhe implementojnë në territor. Fuqizimi i urave të tilla të bashkëpunimit do bëjë të mundur që dije teorike dhe ato praktike të shkrihen dhe të mund të përcjellen të plota studentëve. Organizatat kanë nevojë për burime njerëzore të mirë kualifikuara në fushën e punës sociale dhe projekte të tilla ndihmojnë mjaft mirë në këtë drejtim. Universiteti është për organizatat një pikë referimi për rekrutimin e punojësve social. Pikërisht për këtë shpresojmë që në të ardhmen ky institucion të ndërtojë një strategji më specifike në lidhje me marrëdhëniet me tregun e punës në sektorin njofit imprurës. Sugjerojmë që tradita e bashkëpunimit të vazhdojë dhe të intensifikohet edhe në vitet në vazhdim. Organizata The Door është e hapur për bashkëpunime dhe fton Universitetin e Shkodrës për pjesëmarrje dhe angazhim në projektet e saj. Jo vetëm Universitetin e Shkodrës, por ofron gjithë organizatat e shoqërisë civile, njëkohësisht dhe gjithë pushtetin lokal vendor, në cilin vlen të përmendem që kemi shumë bashkëpunime të suksesshme me to, që kemi bashkëpunime edhe më të thella, edhe më të forta mes njëri tjetrit, gjithmonë që të kontribuojmë në shërbim të komunitetit të Shkodrës. Unë ju përgëzoj për konferencën dhe ju uroj punë të mirë. Gjithmonë edhe një gjatë fundit është edhe kjo foto e ilustruese ku ne japim shansin
e përfshirjes sociale çdo kujt pavarësisht dallimeve të tyre, aftësisë ndryshe, nivelit të tyre, për ne gjithë janë njësoj dhe japim gjithë shansin në shërbim të komunitetit Shkodrës. Ju falenderoj. Faleminderit zonja Bushi. Me fjalën e zonjës Bushi mbyllet sesioni për organizatat partnere në projektin TASK. Ja lë me kënaqësi fjalën koleges Izela Tasini për të moderuar sesionin e pasardhës. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit përsëri që na ndiqni me kaq determinizëm në këtë orë. Shikojmë numrin e pjesëmarrësve dhe është i lartë në mënyrë impresionuese në fakt. Edhe duket sikur askush nuk është lodhur. Ne do vazhdojmë me grupin e fundit të prezantimeve të ndara në seksione, që ka të bëjë me studentët, që pavarësisht është grupi i fundit, janë shumë të rëndësishëm dhe kanë qenë një nga shtyllat e rëndësishme të këtij projekti. Me shumë kënaqësi kemi sot të ftuar Manuelën dhe Renisin. Iltonin e kishim çik pa qef dhe kjo është gjëja më normale që mund ndodhi në këtë periudhë, kështu që mendoj që ishim shumë mirë në fakt me prezencën, me gjithë sfidat shëndetësore globale. Kështu që do t'ja jap fjalën Manuelës, e cila do të prezantojë rëndësinë e projekteve europiane në sistemin e arsimit të lartë për studentët në punë sociale dhe është studente e Universitetit Luiz Gurakuqi në Shkodër. Mirë se erdhe Manuela, faleminderit që je sot me ne. Mirë se jeni, përshëndetje. Pikës pari deshta t'ju falenderoj dhe përgëzoj për ftesën edhe për projektin. Atëherë unë kam përgatitur disa slajde në gjuhën shqipe që të kuptohemi me pjesën e shqiptarëve, ndërsa prezantimin do ta bëj në anglisht, kështu që të kuptohem nga pak nga gjithë. Shumë bukur. Fillojmë me slajdin e parë. Okay. Higher education and gratuities are receiving a lot of attention, both at the European and national levels, as we know. Higher education is considered important and contributes to Kemi një problem të vogël teknik. Okej. Presim pak fare. A më dëgjoni? Po, tani po. Okay. A u kuptova të slajdi i parë? Po. Faleminderit. Okej, pra vazhdojmë me të dytin. The Bologna process has transformed the education system in Albania, making it more inclusive and bringing it closer to the needs of the students. Today, the university has developed support instruments such as career guidance, counseling, internship, exchange of the experiences through participation in national, regional and European projects, instruments that provide us as students with the necessary knowledge and skills to face the challenges of the labor market and society. Joint projects provide students with opportunities to exchange attention to their role as partners in the learning and teaching process, provide more space for active internships and employment opportunities. Personally, I have been a beneficiary of the activities undertaken from the implementation of the TASK project. As you can see in the picture, some of my experiences as students are these. First of all, workshops where we share different European experiences in the distribution of social services for different vulnerable groups. I was given the opportunity to be part of the organizing group for the international conference, Achievement and Challenges of Social Work.
and experience that brought together professionals in the field to discuss issues with an impact on the society. The conference was also enabled the environment of students through their research to be part of the conference and academic debate on the various issues. I personally strongly believe in cooperation and projects in partnership with the European Union, and this enable us as students to improve the social and academic conditions that affect our graduation, such as opening the physical and online libraries. Some of the students sometimes want to research more, and these libraries give them the opportunity for new additional information. The first benefit that I and other students from social work and psychology department undertook with implementation of the task project was to use the Wi-Fi in our department. This network enabled us the exchange of information in real time for instructions, decisions, or tasks sent by lectures, or sometimes for group work. The task project invested in two platforms, LMS and Moodle, platforms from which training manuals and assistance were provided in their use by students. The pandemic, as we know, and online learning in February 2019 forced students and academic to learn online. These platforms make it easier for us to complete online learning, project development, and online exams. Another benefit was the creation from IT laboratory. Partnership projects are important not only for academic staff, but also for students. Indirectly, these projects enable the improvement from curricula, help to create professional networks, facilities the exchange from shared experiences, making it higher education oriented more to the students, enabling the later knowledge and skills that will remain forever for all the life. Skills and professional capacities that will better respond to students' needs. But this is not only for Albania. These projects are enabled the mobility and recognition from our degrees in Europe and facilitating mobility and employment too. Thank you very much for your attention. Faleminderit Emanuela. Është shumë interesante të dëgjosh këndvështrimin tuaj dhe se si e përjetojnë, si e kanë jetuar studentët taskun për gjatë tyre 3 viteve, se pavarësisht se ne kemi qenë shumë brenda tij, po gjithmonë është mirë të dish në mënyrë të vazhdueshme se çfarë provojnë të tjerët. Kështu që po në këtë drejtim do dëgjojmë edhe prezantimin e Renis Metës, i cili do flasë për konsolidimin dhe fuqizimin e identitetit profesional të punës sociale në Shqipëri, një këndvështrim për taskun përmes syzeve ose lenteve të një profesionisti të ri. Faleminderit Renis. Unë vazhdo edhe pa ato s'është problem. Atëherë shumë faleminderit gjithë pranishmeve. Është një kënaqësi e veçantë që ndodhem këtu pranë pedagogëve të mi, profesorëve të nderuar dhe shumë personalitetet nga shoqëria civile dhe poshtë nga institucionet shtetërore. Atëherë, fillimisht do të filloja me një falënderim kundrejt Departamentit të Punës dhe Politikave Sociale në Universitetin e Tiranës, që gjithë këto vite ka qenë një suportues i vazhdueshëm për ne si student.
dhe në ka krijuar një mjedis të ngrohtë që ndoshta ne si student nuk e kemi gjetur dhe mjedisin e jashtëm, dhe pikërisht këtu dua të flas dhe ta filloj me aspektet pozitive që ka sjell projekti Task tek ne si student. Përfshirja e stakeholderave të ndryshëm, e institucioneve vendore, në opinionin ton dhe gjithashtu të kolegëve të mi që sapo jemi diplomuar, ka qenë tejet pozitive, duke qenë se konsolidimi i figurës punonësit social dhe njohja dhe përforcimi më tej i profesionit punës sociale nëpërmjet përfshirjes së institucioneve publike ka shkuar në një nivel më tej. Ndaj ka qenë tepër e rëndësishme për ne si student që të shohim se përveç departamentit që vazhdimisht na inkurajon që të vazhdojmë përpara, kanë qenë të institucionet publike, si Bashkia e Elbasanit, të Shkodrës dhe ajo Tiranës, që këtë herë nëpërmjet projektit Task kanë qenë përfshira në suportimin dhe konfirmimin gjithmonë më tej të profesionit punës sociale që është kaq i nevojshëm në shoqërinë tonë. Gjithashtu dua të theksoj një pjesë tjetër që gjatë projektit Task shumë prej kolegëve të mi student, si dhe unë kemi pasur mundësinë që të ndajmë shqetësimet edhe dilemat që na rrethojnë neve si student, duke qenë se profesioni punës sociale është një profesion relativisht i ri në krahasim me profesionet e tjera që mund të jenë të mirë konsoliduara. Shumë faleminderit. Dhe pikërisht kjo hapësirë që na është dhënë nëpërmjet fokus grupeve ndryshme, nëpërmjet paneleve të ndryshme të diskutimit me pedagogët tonë dhe jo vetëm, na ka krijuar mundësinë që neve të shpalosim ato dilema që kemi pasur dhe ato shqetësime që ne si student kemi pasur për të ardhmen tonë si profesionistë punës sociale. Gjithashtu, një aspekt tjetër i rëndësishëm për ne si student, duke qenë se Shqipëria është gjithmonë në plan Bashkimit Evropian dhe ne si student punës sociale gjithmonë aspirojmë që të shkojmë drejt një tregu më të gjerë, siç është tregu i Bashkimit Evropian, dhe pikërisht projekti Task në këtë kuadër dhe e parë në këtë perspektivë, mendoj se na ka sjellë më pranë ne si profesionistë nëpërmjet zhvillimit të kurrikulave dhe praktikave më të mira ndërkombëtare, që secili prej studentëve të punës sociale në të ardhmen ketë mundësi që të mos ndihet inferior krahasi kolegëve të tyre në mundin e Bashkimit Evropian. Gjithashtu dhe prezantimi metoda të reja të mësimdhënies dhe diskutimet aktive në kuadër të Task në auditore kanë qenë një aspekt tjetër të pozitiv që neve si student e kemi ndjerë dhe padyshim gjatë këtyre viteve neve kemi formuar, le të themi atë dhe konsoliduar atë profesionalizmin tonë dhe nëpërmjet impaktit që ka pasur Task te ne. Një tjetër element që do doja të diskutoja, që le të themi do doja të ngrija le të themi shqetësimin tonë si profesionist të ri, është se një nga problematikat që hasim më shpesh është ai momenti i ballafaqimit kryesisht me institucionet në nivel vendor dhe publik, dhe projekti Task ka ardhur si një impuls i nevojshëm në mënyrë që edhe le themi të vetë ndërgjegjësohen dhe institucionet për rolin dhe rëndësinë e punonësit social dhe për impaktin dhe rëndësinë që ka punonësi social jo vetëm në le themi me grupet vulnerabël, por dhe në përparimin e mëtejshëm të mirëqenies dhe politikave sociale. Atëherë, kjo ishte gjithë përmbledhja ime, shumë faleminderit për vëmendjen. Renis, shumë faleminderit. Kam përshtypjen që ka një sër pyetje që na presin, kështu që nëse na bënin çik të mundur që t'i shohim në panel, sepse janë disa pyetje të shkruara aty që mund të përpiqemi të kthejmë përgjigje.
Përpara se të kalojmë tek prezantimi i profesorit Thompson. Për shembull Pash Kristianën, Pash Kristianën që i drejtoi Manuelës, më falë dhe i thoshte që se shikon perspektivën tënde si një punojëse sociale në këtë kontekst. Po, në fakt i ktheva edhe një përgjigje me shkrim, por po e them edhe këtu. Puna si punojëse sociale ka qenë gjithmonë dëshira ime që kur kam qenë e vogël, edhe faktikisht jam shumë e lumtur që arrita ta përmbush. Edhe do kisha dashur shumë të punoja, do doja shumë të punoja me gjitha target grupet, por 2 janë target grupet cilat unë i kam më në zemër, le të themi. Do kisha dashur shumë të punoja me fëmijët, në veçanti me fëmijët jetim, ose me moshat e thyera. Nuk e di pse, por edhe në jetën e përditshme do doja shumë të isha më afër nevojave të tyre, edhe të mundohesha deri diku t'i ofroja atë çka i mungon. Po, më falni, faleminderit, edhe shpresoj që Kristiana të jetë e kënaqur me përgjigjen. Nuk e di nëse zonja Banja është ende online. Ndërkohë, sigurisht që kushdo që është ndërkohë duke ndjekur dhe ka ndonjë pyetje për të bërë për gjithë panelistët e këtij sesioni, mund ta bëj, ky është momenti. Kemi edhe pak minuta në dispozicion. Okej, mbase jemi të qartë. Okej, faleminderit. Atëherë po e lë fjalën. Ka dhe një pyetje nga Gjorgja për studentët. Do doja që të pyesja studentët se në çfarë fushë do doni të ndërhynin për të pasur shërbime sociale më eficiente. Atëherë shumë faleminderit për pyetjen. Në shqip, okay. Atëherë mendoj se është shumë e rëndësishme që ne si student punës sociale të aspirojmë që të inkuadrohemi më tepër në nivelin politik, sepse në opinionin tim mendoj se të pasurit e sa më shumë punonjësve social dhe administratorëve social në nivelet politike, në nivelet e ministrive, aq më tepër ndikim do të kemi ne në realizimin e buxheteve vjetore të ministrive, gjithashtu dhe në hartimin e politikave, sepse që nga eksperienca ime e shkurtër në institucionet shtetërore, mendoj se prezenca e punonjësve social nuk është e mjaftueshme në mënyrë që të kemi një impakt aq të madh sa që ne do donim. Dhe shpeshherë realiteti është tepër i vrashtë dhe shohim që politikat sociale dhe politikat e mirëqenies sociale më tepër kanë impakt juristët apo ekonomistët sesa vetë profesionistët e shkencave sociale dhe hartimi i politikave nga persona që vinë nga backgroundet ndryshme, sigurisht nuk ka të njëjtin impakt si do të kishte përfshirja e punonjësve social. Pra, që ta përmbyllet, mendoj se në nivelin politik dhe në institucionet shtetërore përfshirja e punonjësve social dhe lobimi më i fortë nga ana profesionistëve do të ishte hapi i dur që shërbimet sociale të përmirësoheshin, gjithashtu dhe buxhetet të rriteshin dhe politikat ishin më pro punonjësve sociale dhe më pro grupe vulnerabël. Faleminderit.
Shumë faleminderit Renis. Ndoshta Manuela do të shtosh diçka? Kam të njëjtin mendim me djalin, por doja edhe me shtu diçka. Në vendin tonë, shpesh herë punën e punonjësve social e bëjnë psikologët. Do doja shumë që kjo diferenca të vijë e re edhe nga më të lartit, edhe çdo institucion të kishte përveç psikologut që normalisht që ka atë vendin e vet dhe punën e tij, të kishte edhe punonjësin social që kështu ndoshta edhe bashkëpunimi midis të dyve do të sillte më shumë përmirësime edhe në institucionin përkatës. Faleminderit. Faleminderit. Sikur e mbaruam pyetjet, ë? Është më shumë falenderim, nuk është pyetje nga Jorge, po që i uron fat gjithë studentëve që duan të përdorin Erasmusin edhe i falenderon për këtë. Është Jorge online apo ka sepse ka për të moderuar sesa në fund? Është, okay. Okej, atëherë jemi me fat sepse kemi profesor Jorgen edhe pak, kështu që po ja jap fjalën atij për të prezantuar speakerin tjetër edhe sesionin final. We cannot hear you yet. Yeah. Hello, everybody. Hello again. So you like I can doing the question to the students in the students' participations in this table to present our fields and experience in this program by the scholar Tirana and Elbazan. My question is, these students thinking to do some mobility and some mobility the students or with our university in the European countries. If you have some interest or not interest, what do you think? Okay, Renisi. Atëherë mendoj se jo vetëm studentët punës sociale, po në përgjithësi është një punë e përgjithshme që studentët shqiptar kanë një dëshirë të flaktë që studiojnë në vendet e Bashkimit Evropian, aq më tepër studentët e punës sociale, duke qenë se profesioni punës sociale është një profesion ndërkombëtar dhe relativisht është relativisht i ri në Shqipëri, ndaj unë personalisht, po duke folur edhe në emër të kolegëve të mi student, mendoj se shumica janë tepër të gatshëm dhe kanë një dëshirë, siç e përmendova më parë, kanë një dëshirë të flaktë që zjarë që të studojnë në vendet e Bashkimit Evropian dhe për më tepër që le të themi të kthehen në Shqipëri me një eksperiencë nga vendet e BE-s dhe le të themi të kenë çfarë shpalosin dhe të kenë mundësinë që ta përparojnë sa më tepër profesionin e punës sociale në Shqipëri. Dhe mendoj se është një impuls i nevojshëm në mënyrë që të kemi sa më tepër mobilitete, në mënyrë që ne si profesionistë punës sociale, gjithë këto vite, gjithë këto punë që është ngritur gjithë këto vite, ta marrim në dorë dhe ta çojmë edhe një hap më përpara profesionëve punës sociale.
Faleminderit. Okay, thank you. So my university inviting of all of you to coming, integrate our planning, integrate the groups with our students and develop a young network researchers in social work at the present and future. Okay, thank you. Thank you. So now, Professor Ferreira, I'm giving the word to you to present Professor Neil Thompson and his presentation for us today. Maybe you'd like to say a few words. Okay. I can introduce Neil Thompson, yes? Yes? Okay. So, good afternoon. Neil Thompson is an author, a teacher, and a thinker about contemporary thinking in social work. He builds theoretical frameworks to support training and transport them through models and strategy for professional practice. We are honored to have Neil Thompson associate with this project, representing a vision of the future for social work. Thank you very much for your collaboration and availability. But I'm a little problem because in the next 20 minutes I have classes. So I'm so sorry, but I can continue at the conference, and I transfer my moderation to Rudina. When I go, Rudina assume this moderation. And I'd like to say all of you, that's a pleasure and honor to me. Knows all of you, cooperate all of you, learning together, and I hope we continue to develop new proposals and other cooperation at the present and future. Thank you, and the best, all of you. Neil Thompson today talked the anti-discriminatory practice in social work, the current actual needs. So, Neil, now I pass you your presentation and thank you again to stay with us. Please. Thank you very much. And thank you to Professor Thompson for being here at this moment. We will have your recorded presentation, but it's great to have you now, and then you'll be back for questions and discussions. So it's an honor and a pleasure to have you here today. Thank you very much. Thank you. It's an honor to be here. Okay, so I'm inviting everyone to follow the presentation of Professor Thompson, and then he will be available for Hello. First of all, questions. I want to say thank you for this invitation. I'm very pleased to be here as part of this important conference. As you can see, my topic is anti-discriminatory practice, which is a subject I've been interested in for literally decades. It's been a major feature of my work throughout pretty much all of my career. So with that in mind, I want to start off by telling the story of anti-discriminatory practice from my point of view as my story in a sense. How did I get into these issues? Why do I see them as so important, and so on? So the story starts for me with social justice. I had an uncle who was a great mentor to me. I was very close to him, and he was a trade unionist and very committed to social justice.
and I learned an Neil, awful lot you from can him. start. I learned about the importance of fairness in life in general, but understanding that fairness wasn't just about how individuals relate to The one video another, is running, but there's that no there are sound. wider issues about how fair our societies are. So it got me interested at a very early stage in my development in the ideas around social justice, and that has stayed with me to this day. Now, when I went into social work, I qualified as a social worker in 1982. Then in the UK, the British social work at that time was very influenced by psychodynamics. So there was a major emphasis on what happens in people's minds, and what happens on the outside in society, as it were, received little or no attention. And with my background, as it were, my interest in social justice, I found that quite difficult to deal with, and it took me a long time to reconcile the social work I was learning about with my value base around social Yes, I can hear you. And talking of values, that you was have some something that problems? was significant too, because Well, in those days, sent in a social video, and the values video were was very playing, but there is no individualistic. sound. They were about individualistic matters like confidentiality, Nina, someone can help self-determination, the respect video? for persons, all important issues. I'm not doubting that for a moment. I fully agree these are important issues. But where were the wider social values? Where were the issues about equality, diversity, inclusion, social justice, empowerment? Where were those values? These were not mentioned, or barely touched upon, very, very occasionally. And so my early years in social work were quite a struggle for me to reconcile these two things. The profession that I was now part of, reconciling that with where I was coming from in terms of my own values. And that led me to start challenging what I had been taught and trying to explore alternatives. Now, luckily for me, at that time, there were developments that were taking place in wider society that helped me to integrate social work with my interests, my values, and my outlook on life, in a sense. So this is where radical social work came into the picture. There was a Marxist critique, basically, of what I had found difficult. And although I wouldn't necessarily embrace all aspects of Marxism, there were some aspects that I found very useful. And so radical social work, which started to flourish, shall we say, in the 1980s, just as I was in the early stages of my social work career, helped me to make connections with where I was coming from as somebody committed to social justice, with this very individualistic focus in social work. So what I started to do was to explore, how can I respect the individualistic values of social work while also adding wider values around social justice, empowerment, and so on. And a key part of that was recognizing the significance of discrimination and oppression in society, because one of the problems with the individualistic approach was that so often social workers were dealing with the consequences of discrimination and oppression. Depression in women, for example, abuse, but they weren't connecting what was happening at that individual level with what was happening in wider society. So the radical social work critique, although I disagreed with some elements of it, was helpful in terms of bringing that wider focus to social work. And for me, the key issues were discrimination and depression. So I then started to focus a great deal on how do we address discrimination and oppression. And what was going on at the time that contributed to this was, of course, there had been the civil rights movement, and out of that came an anti-racist critique.
and that was around society in general, but also applied specifically to social work. So we had groups of people, for example, who were saying that social work is about tackling social problems, and yet one of the biggest social problems at that time, as now, was racism. And yet social work, with its individualistic focus, was not addressing racism. It was taking racism as read, basically. It was just allowing it to continue without doing anything about it. So in those days, Sorry for the interruption. It looks like there is a technical problem. The participants are writing that they are not hearing the speech of Professor Thompson. Sorry for that, because here in the class we are hearing clearly. And the technicians, individualistically focused social work was heavily criticized. But that wasn't the whole story. There was also feminism. Okay. Sorry, it looks like there is a technical problem. The participants are writing that they are not hearing the speech of Professor Thompson. We are sorry for that, because in the class we were attending clearly the speech. The technicians are taking care to adjust that problem, and they are trying to address as soon as possible. So could we have your attention to wait some of the seconds anti-sexist critique. until Feminists started to make comments. Fairly hard-hitting comments, to be honest, which was saying the vast majority of people. Sorry, it feels that we have adjusted the technical concerns, so we are sharing again the speech from Professor Thompson. Once again, accept our apologies for this concern. Hello. First of all, I want to say thank you for this invitation. I'm very pleased to be here as part of this important conference. As you can see, my topic is anti-discriminatory practice, which is a subject I've been interested in for literally decades. It's been a major feature of my work throughout pretty much all of my career. So with that in mind, I want to start off by telling the story of anti-discriminatory practice from my point of view as my story, in a sense. How did I get into these issues? Why do I see them as so important, and so on? So the story starts for me with social justice. I had an uncle who was a great mentor to me. I was very close to him, and he was a trade unionist.
and very committed to social justice. And I learned an awful lot from him. I learned about the importance of fairness in life in general, but understanding that fairness wasn't just about how individuals relate to one another, that there are wider issues about how fair our societies are. So it got me interested at a very early stage in my development in the ideas around social justice, and that has stayed with me to this day. Now, when I went into social work, I qualified as a social worker in 1982. Then in the UK, the British social work at that time was very influenced by psychodynamics. So there was a major emphasis on what happens in people's minds, and what happens on the outside in society, as it were, received little or no attention. And with my background, as it were, my interest in social justice, I found that quite difficult to deal with, and it took me a long time to reconcile the social work I was learning about with my value base around social justice. And talking of values, that was something that was significant too, because in those days, social work values were very individualistic. They were about individualistic matters like confidentiality, self-determination, respect for persons, all important issues. I'm not doubting that for a moment. I fully agree these are important issues. But where were the wider social values? Where were the issues about equality, diversity, inclusion, social justice, empowerment? Where were those values? These were not mentioned, or barely touched upon, very, very occasionally. And so my early years in social work were quite a struggle for me to reconcile these two things. The profession that I was now part of, reconciling that with where I was coming from in terms of my own values. And that led me to start challenging what I had been taught and trying to explore alternatives. Now, luckily for me, at that time, there were developments that were taking place in wider society that helped me to integrate social work with my interests, my values, and my outlook on life, in a sense. So this is where radical social work came into the picture. There was a Marxist critique, basically, of what I had found difficult. And although I wouldn't necessarily embrace all aspects of Marxism, there were some aspects that I found very useful. And so radical social work, which started to flourish, shall we say, in the 1980s, just as I was in the early stages of my social work career, helped me to make connections with where I was coming from as somebody committed to social justice, with this very individualistic focus in social work. So what I started to do was to explore, how can I respect the individualistic values of social work while also adding wider values around social justice, empowerment, and so on. And a key part of that was recognizing the significance of discrimination and oppression in society, because one of the problems with the individualistic approach was that so often social workers were dealing with the consequences of discrimination and oppression. Depression in women, for example, abuse, but they weren't connecting what was happening at that individual level with what was happening in wider society. So the radical social work critique, although I disagreed with some elements of it, was helpful in terms of bringing that wider focus to social work. And for me, the key issues were discrimination and oppression. So I then started to focus a great deal on how do we address discrimination and oppression. And what was going on at the time that contributed to this was, of course, there had been the civil rights movement, and out of that came an anti-racist critique
And that was around society in general, but also applied specifically to social work. So we had groups of people, for example, who were saying that social work is about tackling social problems, and yet one of the biggest social problems at that time, as now, was racism. And yet social work, with its individualistic focus, was not addressing racism. It was taking racism as read, basically. It was just allowing it to continue without doing anything about it. So in those days, individualistically focused social work was heavily criticized. But that wasn't the whole story. There was also feminism and the anti-sexist critique. Feminists started to make comments, fairly hard-hitting comments, to be honest, which was saying the vast majority of people who use social work services are women. The vast majority of people who provide social work services are women, and yet the vast majority of people who in positions of power in social work and social work education are men. But it was broader than that. It was also looking at how this individualistic focus again missed the significance of wider sociological factors in terms of how sexist discrimination and oppression could and often was a major source of problems for the people who were seeking social work help, or having social work help imposed on them in some circumstances. So there was this sort of wider sociological critique, shall we say, or socio-political critique that included elements of the civil rights movement, the women's movement and feminism, but that wasn't all. There was also the development of the social model of disability. So from the 80s onwards, we had people who were quite rightly saying that what tended to happen was a medical model of disability was being adopted in social work, so that people with disabilities were seen as somehow lacking, somehow less than other people. And what the social model of disability did, of course, was to actually recognize, well, actually, it's the way society is organized that disables certain groups of people, denies them access to certain buildings, for example, because there isn't the provision of a ramp, that sort of thing. So again, this continued this ongoing socio-political critique using a sociological analysis rather than a psychodynamic one, to understand that while the individual issues are really important and we mustn't lose sight of them, they have to be seen in this broader social or socio-political context. But it didn't end there either, because then this opened the door, in a sense, to all sorts of other forms of discrimination being challenged. So I refer to this as the broadening of the base. So we had people, quite rightly, talking about ageism and how age is used as a form of discrimination, and that can be mainly in relation to older people, how they're treated as sort of second-class citizens, not given the same rights and respect as younger people. But you can also use this as a form of ageism, as a form of age discrimination against children as well. Then, of course, all sorts of issues around sexuality in terms of same-sex relationships being seen as unnatural, and all the discrimination that goes around that. There's discrimination against certain language groups, discrimination on the grounds of religion, and so on. So what started off with an understanding of racism and the need to tackle racism in social work broadened out to a fuller picture of, well, shouldn't we be tackling any form of unfair discrimination that has as its consequences oppression for certain groups of people? Because if we think about it, in social work, pretty much all the groups of people that we deal with are prone to discrimination. Whether we are talking about older people, people with disabilities, we're talking about children in the care system,
we're talking about young offenders, whatever group of people we think about in social work, they tend to be in the firing line, as it were, when it comes to discrimination. And as I say, that discrimination then leads to oppression. So discrimination is the process, oppression is the outcome, is the result of that, as I see it. So this then has been a major part of my story. My personal values, to begin with, clashing with the individualistic focus of social work as it was then. But fortunately for me, at that time, social work theory was starting to go through quite a revolution in terms of these wider socio-political matters coming strongly onto the agenda. But what I was very aware of was that these were different, disparate groups who were in many ways providing the same message about the need to tackle discrimination and therefore prevent the oppression that it gave rise to. But they were coming from different angles with different emphases and so on, and often there was infighting, as it were. So, for example, people who were trying to promote anti-racism were critical of certain forms of feminism that did not pay attention to racism, and vice versa. And so what I try to do, and what my published work has tried to do, is to try and develop a unified theory that will bring these issues together. And the title I give to that theory, to my contribution, is PCS analysis. P stands for personal, C for cultural, and S for structural. Now, this idea emerged because I was conscious that discrimination is not a simple, straightforward matter. Unfortunately, over the years, over the decades in fact, there's been a tendency to oversimplify issues around discrimination and oppression. And I think a major reason for that is that they are complex issues, but people have tended to oversimplify them, to look for simple, straightforward answers to certain problems, to complex problems. For example, in terms of how language can be very significant in discrimination, that was reduced at times by some people, many people in fact, to simply banning certain words, without appreciating that there's more to how language works than just individual words, without recognizing that just banning certain words does not necessarily address the thinking that gives rise to the use of those words. So this simplistic, don't say that word, say this word, although it's been a major feature for a long time, it was unhelpful. Now, looking at things purely from a personal point of view will miss wider issues. So what I tried to do in terms of PCS analysis was to get towards understanding, towards appreciating the complexities. And to my mind, where so much of the complexity comes from is the fact that discrimination does not operate on a single level. It operates on 3 levels that interact. They influence each other. Let me explain what I mean. We start with the personal. A lot of discrimination comes from personal attitudes, from prejudices, from personal individual actions. But that's not enough on its own to just try and understand how discrimination works, just in terms of here is somebody who is prejudiced against this group of people or that group of people. We need to start asking, where does that prejudice come from? Where do these attitudes come from? Is it just a quirk of the individual? Is it part of their personality? Well, of course not. It's part of a wider social system. And so if we want to understand discrimination, we have to go beyond the personal level. It isn't just about identifying and dealing with people who have personal prejudices. That's part of the picture, of course. But what we have to recognize is that so much discrimination comes from a wider cultural level. So where
people have discriminatory attitudes, for example, as I say, it's not likely to be just a personal characteristic. It is likely to reflect their cultural upbringing, their current cultural context, that they've got these ideas because they're part of a culture, they've been influenced by a culture or a set of cultures even, that has the effect of promoting discriminatory views, discriminatory attitudes, discriminatory actions, discriminatory language, and so on. So the personal needs to be understood in the wider context of the cultural. And the cultural level is very significant because it influences people without us knowing, that we're not normally conscious of the influences of our culture. We're just brought up to take certain things for granted. Those unwritten rules, taken for granted assumptions, are part of a culture. So very often discriminatory attitudes are part of our upbringing from the wider culture. And a major feature in terms of disseminating that culture is the role of the media. So much of what is seen these days as discriminatory attitudes, actions, behaviour, language, and so on, will often be reinforced through the media, and not just the media, but the media play a major role. Other social institutions play a part as well, the education system, for example. So the picture I'm trying to paint is personal is important, but that's part of a wider cultural context. But that's not the whole story, because that cultural context is part of a wider structure of society. So the personal, if you like, is embedded within a wider culture, and then that wider culture is embedded in terms of the wider structure of society. And by structure of society, I mean the way that society operates on the basis of social divisions, so class, race, gender, age, and so on. These are ways in which our society is stratified, that is, divided into sections and subsections. And so it's no coincidence, for example, that a certain individual may have, say, sexist views when that individual has been brought up within a sexist culture. But it's no coincidence that there's a sexist culture when that culture is part of a wider structure of society where men are predominantly in positions of power and women are often relegated to a secondary role. So the personal or the individual is a reflection of the wider culture. The wider culture is then a reflection of the wider structure. But these are not just separate layers, because as I suggested before, these layers, these levels interact. So the structure will influence the culture will influence the person, the individual. But individuals can also, whether individually or collectively, we can influence a culture, because cultures are changing all the time, they're evolving, and cultures can then influence wider structures of society. So we need to think of this as a dynamic, interactive model, rather than just a sort of a snapshot of three different levels. These three levels are constantly interacting with them. It's what I've referred to in some of my writings as a double dialectic. So the personal and the cultural enter into a dialectic. They influence and shape each other, but then the culture and the structure enter into a second dialectic as well. So it's constantly moving, evolving picture. So that's PCS analysis in a nutshell. I first developed this 28 years ago, I think it is now. It's still being widely taught in British universities. It's my work is regularly quoted in published sources. It's established itself as a major feature in a sense of anti-discriminatory and anti-oppressive practice. Now, what I want to say now is a few words around the benefits, as I see, of using PCS analysis.
So let's think about how can this help? How can having this unified theory, this PCS analysis, how can it be of benefit to us? Well, there's a few ways. Let's look at just some of them. First of all, it can apply across all forms of discrimination, and that's why I see it as unifying, because what we had before was, as I mentioned, is feminists developing feminist theory about sexism and gender-based discrimination. You had people who were developing the social model of disability and looking at the way people with disabilities are discriminated against and so on. But all from different angles and different ways. And I think that diversity in itself is a good thing. You know, it enriches the study, but what we also need is something that looks at the commonalities. What are the common themes across these different forms of discrimination? And PCS analysis is really good for doing that, because what PCS analysis does is basically say that whichever form of discrimination you are looking at, there will be personal, cultural and structural dimensions to that, and those personal, cultural and structural dimensions will interact. They will influence each other. So that's why I say one of the benefits of this is it can apply across all forms of discrimination. So if you are looking at a form of discrimination you've never considered before, for example, perhaps you've never considered discrimination in terms of language group, how, for example, speakers of minority languages can often be discriminated against by people who speak the dominant language in that particular society. If it's something you've never considered before and you start to think about it, then PCS analysis can be a useful tool for beginning that, to think about what are the personal issues here, what are the cultural issues, what are the structural issues, and importantly, how do those interrelate and reinforce each other? How do they evolve over time, and so on? So that's one important benefit, is that it can apply across all forms of discrimination. A second benefit is that it avoids focusing on only one level. In other words, it's holistic. It looks at the big picture. So, for example, I've read lots of stuff where people talk about discrimination from a psychological point of view. So they look at things around psychological attitudes and the formation of attitudes and so on. And that's relevant and important stuff. But what about the wider issues there? And similarly, I've read about people who look at structural analyses of discrimination, and they look at how, for example, how economic structures have an impact on, say, class, and how class then has an impact in terms of discrimination and oppression. But how are those structural issues relevant to a particular individual who is perhaps struggling with their own attitudes? Perhaps a white person who was brought up in a family where racism was taken for granted, where racism was, in a sense, part of the fabric of the family. You've then got that individual who is struggling with this, wants to cast off, if you like, that upbringing, that racist upbringing, and be more geared more towards a fairer, more humane society. He wants to be committed to social justice, shall we say. A structural analysis doesn't tell us much about that. So we need an understanding at all three levels. We need that holistic picture, and I'm pleased to say that many people have told me that they found PCS analysis very useful for avoiding focusing on only one level, for getting that more holistic picture that gives us a more adequate understanding. Another benefit, and I want to really emphasize this, is that students and practitioners find it easy to understand.
that once they're exposed to this, they tend to get their minds around it fairly quickly. They tend to be able to make use of it fairly quickly, whereas much of the theory elsewhere around discrimination and oppression can be in very complex language, using very complex concepts, and I'm very aware, that many students and many practitioners have said to me over the years that they just don't understand the stuff that they have been recommended to read as part of a degree, for example, whereas that doesn't apply here. PCS analysis, although it addresses complexity, it helps to make that complexity more understandable, more intelligible. And then, last but not least, in terms of the benefits I want to outline now, because I'm not saying these are the only ones, but the only ones I want to focus on for now is that it can be used in practice. It's an analytical tool. So it's not just something that is interesting, that can help us understand. It can actually be put to use. You can have social workers, for example, who can, in working in a particular context, working in a particular situation, can ask themselves, what are the personal issues I need to take into consideration here? What are issues around, for example, attitudes and assumptions on the part of individuals? Is there any prejudice applicable here? Then they can think about the cultural issues. What sort of cultural assumptions are being made here? Are there any stereotypes, for example, that are operating? Because stereotypes are very much part of that cultural level. Are there any sort of clashes of culture in terms of what's seen as acceptable or moral or whatever? And then what are the structural factors here? What do we know around things like class, race, gender, and so on, and how these shape modern societies? What is relevant there in terms of a particular case, a particular context, a particular way of working or whatever? So it's fairly broad-based. It can be used to make sense of a lot of important issues. So, as I say, it's an analytical tool, not just a theoretical model that's useful for students to quote in essays. It's also a powerful tool that can be used on a day-to-day practice basis. Okay, so that's more or less what I wanted to put across. I'll just briefly summarize, then I'll say very briefly a few words about my own work in this area, and then I'll draw it to a close. So, in sum, what I've tried to put across is that in the early stages of my career, there was this sort of mismatch between what I'd been taught about social justice and looking at society holistically and thinking about fairness, not just about individuals being fair, but whether society is fair or not to all its citizens. So a very strong sense of social justice from an early age, but that clashing with the very individualistic psychodynamic model of social work that I was first introduced to. But thankfully, radical social work and these broader movements brought a more sociological, socio-political perspective to life for me, and I was able to benefit from that. But I became aware that there were lots of different perspectives and little emphasis on the common ground, in a sense, across these different perspectives. So I developed PCS analysis as a way of trying to produce that more holistic, unified approach, not instead of all the other different perspectives, but as a way of these different perspectives being connected together in a meaningful way. And so that's been the focus of my work literally for decades. And as I've just outlined a moment ago,
I see a number of clear benefits from that. I'm delighted to be able to say. So that's it in a nutshell. Just very briefly wanted to just highlight some of my works. If you want to know more about what I've been saying, this all started with my anti-discriminatory practice book, which was first published in 1993, and the 7th edition has recently been published. So the fact that it's in 7th edition shows how well received it has been. But it is a basic introductory book promoting equality, now in its 4th edition. That's a more advanced book that goes into more detail. That was designed as a sort of a follow-up to anti-discriminatory practice. And then I've also got social problems and social justice. I was very conscious that a lot of material has been written about social problems, a lot of material has been written about social justice, but there's very little that brings the two together, that connects the two. And so that's where that book came from. Okay, I hope you found this useful, and I'll be happy to take any questions if there is anything further you'd like to know or anything that needs clarifying. Thank you very much. Thank you very much, Professor Thompson, for your impressive speech on anti-discrimination practices in social work and the current needs. It is really very valuable hearing you explaining and emphasizing on the social work values as individualistic, radical social work, and then going to discuss about addressing discrimination and oppression, putting focus on civil rights and anti-racist critics, feminism, and the anti-sexist as well, the social model of disability, and broadening the base. Then the issue on developing a unified theory on personal culture and structural analysis was very interesting, and the prospect that you bring as well. And in the end, which were the benefits based on applying across all of forms of discrimination, and avoids focusing on only one level, and also its benefits at the students and practitioners, which find it very easy to understand. And in the end, the reason that it is easy to be used due to the fact serving as an analytical tool. I see that there is a question. The first one, it is addressed from Professor Lantucci from Florence University. Mund ta lexoj, mund ta nxjerrësh pak, lutem? Professor Lantucci, I don't know if you see the question or... Okay. Could you see, Professor, the question from Professor Lantucci, or it's... Okay, thank you. Yes. Thank you. Yeah, I can see the question. And it links in with the second question as well. My final point was that I see PCS analysis as an analytical tool. I've emphasized that because I've seen it quoted so many times in student essays, for example, but very little have I seen it mentioned in reports from student placements or internships. So what I've been trying to emphasize is that it's an analytical tool. It can be used to address direct practice, it can be used to address policy, it can be addressed to use organizational matters. It's just a way of trying to make sense of how different levels interact in terms of
of discrimination and how that can lead to oppression. Thank you very much, Professor, for your answer. I do hope that Professor Lantucci is satisfied with the answer and has fulfilled the expectation. I have we have to see if there is any other question for Professor Thompson. Yes, Isela, which is here, has Professor Tassini from University of Tirana has a question. I'm just curious about your perspective on the interlinks and also differences between anti-discriminatory practice but also anti-oppressive practice, as some other authors have coined this term. And from your perspective as the author of anti-discriminatory practice, what are the interlinks and what could be some differences? Sometimes it's not easy to define that, and for me there is a strong interlink, and it's even harder for the students to understand it. And I'm wondering how much theoretical is the discussion and how much it can be translated in practice. Well, thank you. I think that's a really important question. It's been an issue that I have been addressing for many years. To begin with, the main term that was used was anti-discriminatory practice, and the term anti-oppressive practice was rarely used. But then some people started to limit anti-discriminatory practice to legalistic practice. And what I mean by that is seeing anti-discriminatory practice as being concerned purely with the law in terms of anti-discrimination legislation, and using the term anti-oppressive practice to look at the much broader perspective beyond the law in terms of policy, practice, values, and so on. But in a sense, that reflects the original use of the term anti-discriminatory practice. It reflects what I say in terms of PCS analysis, that it's more than the law. We have to look at personal, cultural, and structural issues, not just legal compliance. So, as I see it, anti-discriminatory practice and anti-oppressive practice are pretty much the same thing, in the sense that discrimination is the process and oppression is the outcome. If at a personal, cultural, and or structural level, we discriminate against certain groups, then the net result is those groups are oppressed. So whether we say we're challenging the discrimination or we're challenging the oppression, to my mind, that's the same thing. Because, as I say, discrimination is the process, oppression is the outcome. Huh? Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, Professor. There is another question from Professor Giorgia Bulli from University of Florence. Are you referring to the questions in the Q&A box? Yes, please. Yes, please. I'm referring to the two questions just made from Professor Giorgia Bulli, which are in the screen. Could you, based on your experience, what are the best allies for students in social work in countries like Albania, where the profession is still underdeveloped in constraints discriminatory practices?
Yes, yeah, that's an interesting question. I would see two groups of people, basically. One would be the people that social workers support, their clients, that we should be working together in terms of empowering ways, so that we can see the people that we support, the people that we serve, as allies for us as well. And secondly, I would see as allies any other groups of people who are committed to social justice. For example, in the UK, where I'm based, that would include trade unionists, for example. There is in the UK a social workers union which has strong links with other unions and other workers, and we share a commitment to social justice and support one another in trying to promote social justice and to therefore challenge discrimination. Okay. Thank you very much. There is another question made from Giulia Mascagni, which is part of University of Florence as well, which is in the screen. I don't know if you could read it or you need me to read it for you. Thinking of discrimination as a complex phenomenon composed of several factors and concerning several spheres on which to intervene most urgently by the social services. Assuming that it is possible to clearly and abstractly identify an intervention hierarchy, a list of priorities. This is the question made from Professor Giulia. Yeah, thank you. That's an interesting question and an important question. It's also a difficult one to answer. I think there are two sides to it, really. I think on the one hand, we need to be addressing all three levels, because with them being interlinked, then they are reinforcing each other. So what we need is an approach that doesn't focus just on one or even two of the levels, but where we try as best we can to address all three levels. But the other side of it is that very often social workers are in situations where they are dealing with people in crisis, and they therefore have to focus on the personal level to deal with an immediate situation. For example, if you have somebody who is suicidal, then while there may be implications in terms of how the structure of society and cultural assumptions have contributed to that situation, but at that particular time, you clearly need to be focusing on that individual level to help to deal with the immediate crisis. Thank you very much, Professor Thompson, for your speech, for your time, for your contribution. Very much appreciated. We do hope to have further collaboration and partnerships, as well as being part of our next and follow-on activities regarding the developing of social work, not only in Albania but abroad. Now we are in the end of an intensive and very productive work, culminating more than 3 years of activities of the task project staff and the academic board of the conference, which wishes to sum up what has been learned and what proposed in order to achieve the main goal of the project and for sure of the conference. The conference, Building Bridges Between Universities and Society, set out to provide the best practices and experiencing from different perspectives.
The involvement of experts, politicians, professionals, professors, and students was essential for the success of this event. We thank you all for them, for their valuable, important contribution. I invite Professor Sandro from University of Florence to join me for the conclusion of the conference. I don't know if Professor Lantucci is available. Sandro, is he? So to discuss about the rationale for this high-level conference, and we could summarize, for example, the recognition of the contribution of the project outputs and the impact related with development and improvement of the social services in municipality of Tirana, Shkodra and Elbasan, which due to the speakers was very evident. Also the innovative pillars of the ICT teaching, which despite others was an asset for current pandemic period of time, when all the teaching and other activities are held online, and for sure that integration of ICT through the task project has significantly affected what we are doing now. So, Professor Lantucci, the floor for you. We could go together for the conclusion of the conference. Thank you very much. I'll try to be very brief and go over my emotion in being in an emergency speech, which I couldn't prepare, but I'm doing this by part of Giorgia Bulli, only that now the words and the concept are mine, so you can check how worse I am than her. With this modest start, I would like to cite, in order to show my modesty, a citation. If I make mistake, you will correct me, which is by Pope John Paul I. And I had on the day I could reflect over the impact and the things that I think are important that these 3 years of project have achieved. The first one is, I think, on the whole, the ICT effort, which was made to give an infrastructure and the software, which became, due to the historical circumstances, very, I hope, valuable during this pandemic. So we had the opportunity to be very useful by the sad contingencies, and in any case that we did. I think, in my opinion, this is due almost to the very competent help by the Madrid group of colleagues, which not only gave us their competence, but they gave us, Antonio Alonso and the other, a very critical and self-reflective approach to these things. They taught us not to be passive or technocratical about this instrument, but to try to make this instrument a tool of self-reflective and autonomous initiative from the academic staff. And I think we must be very grateful to them. Then we have the guidelines that we have produced and the other instruments, the research on the present state of Albanian social services, and all the products that we have tried to give
to construct and to give in this project. And I think now about this, we must be very grateful to most of all, among the others, most of all to the Lisbon group, which all of them, Jorge above all, but for his energy and sympathy, but all of them showed, in my opinion, a very high theoretical standard or a very adjourned theoretical perspective. That's why when a theoretical question was addressed, I always look up to Jorge, and I am very grateful to him. Then we had to face, I think, also the challenges that in Albania, I think, is still a battle to be fought, which, pardon my machistic reference to war, but that's my way of speaking. The battle for the professional recognition of social work. I see you are making progress, and I hope that we are not unuseful to this important task you are facing. For this, I think we must be grateful to Laura Bini and to the group of the Social Order of Toscan region, which was up, I think, to the task. I appreciated very much during this day to see how we could really triangulate our work among our stakeholders, the NGOs and the municipalities, and also to the students, which I was very proud to hear during their intervention today. So I just would like to thank you all. In any case, we can't forget that even if we, I think we can justly be proud of ourselves and be happy of this 3 years work, I think we can't forget that this COVID crisis is not something that only helped us to sell our ICT better. It is a real crisis which has drawn up the number of people who suffer, and our ICT maybe are a cage, and could be a new cage. Within it, we could forget the suffering that is growing in our society. It is a very big crisis. Inequality and suffering are growing, and we must keep our attention very lively to that, not only as professionals or as academic, but as citizens, as active citizens, and the voice, as Professor Germani this morning reminded us, is, and our duty is to address this giant problem, not let to be satisfied by the institutionalization of our only of our practices. I think institutionalization could be an ambivalent concept, not only within the sociological interpretation of a process of consolidating of practices towards the Goffmanian institution as asylum or that. I think that when you got institutionalized, you live the lively temptation to become someone who is in the establishment, and he who looks towards the problem from the tower, la tour of power. Social workers, I think, can't afford
to do this, they must remain in the middle, communicating among a civil society and also the not so civil society of those who suffer and those who are victims of oppression and discrimination, and never forget their duty as spokesmen for this very hard reality, which with all our goodwill, we are barely prepared to address. Now, now I think more than before, due to the damages that the neoliberal system has given to our reality.